Verstanden, se é uma só, se tratou a minha filha na SAP. A ABAP, depois que a minha escolha em BISAP era para deixar as coisas funcionando, então eu passo em filha para sempre que é programado na Chuan. ABAP, eu chamo específica, é SAP. Se é um dia disruptor, se passa a esquema, que é a minha escolha. SAP era para, eu passo o esquema para SUS, que o programa é ABAP, e se não há comando, eu passo na ABAP. Eu passo a ser da tira do que a minha recomendada tira. Funciona, formato de tudo e transacciona, c'è un obiettivo specifico da ABA. Char SAP RP. SAP RP è un sistema creato dalla compagnia SAP. Si di punto molto integrato da processo di ogni compagnia e di sistema completo. Nei database di Iskam inaccurat nga kjo sistem. Kuptimi proceset e i kompanije fillon që nga dere materialit më kanë sinimi ti, prodhimi, dhe dere tek shqitja e produkti final. Dhe gjithë i procesi, kemi pasaj proceset tjere si kontrol të cilësis, kontrolet financiare, e mëra. Gjitha këto për të punur nga kjo sistem i vetëm. Sa për përshëndërtuar në bëgjune e programimit ABA, që një specifike e SAP-it, dhe shërbim për programin e sistemeve SAP, përveç RP dhe atyre CRM apo Business Intelligence. Versioni më i përdorur sot për SAP SS në 2015 në shtetër versioni i që SAP HANA, dhe dhe në 2025 në gjithë klientët e SAP-it duhet të upgrade sistemin e tyre në SAP for HANA. Sistemi funksionon në bazë të transakcioneve. Të përme që transakcioni është një kod i cili është bërë thirrur një program caktuar ose tulsat caktuara të sistemit. Useri nuk mund të aksesoj direkt programin nimin e programit apo tulsin e mireti, po duhet se zbën të abilitohet në një transakcioni i cili është transakcioni që të rritë këtë program. Përsi një ulisën e programit edhe për dorëuesit. Sistemi është organizuar me strukturën client server. Po shkrim një skema, skema e parë është për SAP HANA dhe skema e dytë është për SAP ECC. Në rastin e SAP ECC, databaza mund të jetë çfarë do, mund të jetë Oracle, IBM, HANA e me radhë nuk ka rëndësi. SMS me SAP në Quiver ABAP, i cili është një platforma me i cili funksionon i gjithë sistemi. Mbi këtë platformë është pasaj përdoruesi që mund të aksesoj sistemin me SAP Qi, Skill Personas apo Web Team Pro që është Skill Personas apo Web Team Pro për të aksesuar sistemin në web. SAP Qi shërbim për të aksesuar sistemi në desktop. Pavarësisht kësaj, përdorësit duhet të gjithmonë online, sepse në anë të SAP logonit, që SAP Qi, mund të aksesosh serverin në cilin është instaluar sistemi, që është programuar që ta për ta përdorur atë, por duhet se zgjon që ti gjithmonë një lidhje interneti dhe nuk mund punoj dot në PC lokal pa një lidhje interneti. Në rastin e SAP HANA, struktura është pak a shumë e gjashme, por databaza duhet të se zgjon SAP HANA, cila është database e cila shkryon nga SAP dhe shërbim vetëm për sistemi SAP HANA. Databaza mund të aksesohet direkt ose në përmjet gjumit së disë që të shërë në sistemi tjera. Dhe më pas interfaqe për përdoruesin, kemi përveç SAP Qi, Skill Personas dhe Web Team, që i kemi parë, kemi edhe aplikacionet Fiori, ose është cilat, e Fiori a i që sapi po në beson në shumë për momenti për të aksesuar që sistemi në përmjet webit. Implementimi i SAP funksionon në këtë mënyrë, një kompani klienti në këtë rast. Ka kjo produktin e SAP. SAP-i ofron gjithë sistemin, ofron gjithë programet bazë që i duhet një kompanie, ofron databazën dhe strukturën e saj. Por asnjë sistem nuk mund t'i përshtatshëm për çdo lloj kompanie e cila e blen atë. Dhe pastaj prandaj kemi një nevoja që ky sistem të kastomizohet.
Proprietário, se vier. Kenny, PSNSAF Standard Solution, e cila është Aisha Sapi ofron në sistemi e shumë si që ofron Sapi pas një loj ndryshimi. Dhe të kemi parasysh që kjo pjesë e sistemit nuk duhet modifikuar pas një herë. Bik të sistem që ka ofruar Sapi, ne mund të ndryshime tona për të përshtatur kërkesave të kompatis dhe aty hynë një loj pjesa e konsulentëve sa janë të shqipën për implementimin e sistemit, por edhe për menaxhimin dhe modifikimin e ti. Modifikime që mund bëjmë janë dy lojësh, kemi konfigurime që të personalizime në pasë nevojave të userat dhe customizing, që janë në shumë për pjesën funksionale të sistemit, por jo teknike. Në pasë përsa e përket pjesës teknike, kemi tre mundësi. Kemi enhancement, cilat janë modifikimi që nuk në motivim të kodit standard të SAPI, po vetëm në vënde në pozicionet ku në kategruar SAPI, jo, nuk mund të ndryshem kodin ku do që të duham ne. Si dhe dytë është custom code. Ku ne mund të bëjmë programe nga e para, funksione nga e para, tabele nga e para, dhe kryoj një sistemi, mini sistem për në sistemi, ose ndryshem cilën e sistemi, po duke përbërë objekte që përpara nuk eksistojnë. Opcioni 3 që është specifikuar me kuqe, modifikimi është modifikimi direkt i kodit standard të SAPI. Është totalisht e pakëshillueshme, bëhet jashtëzakonisht shumë rrallë, nuk kemi asnjë mundësi tjetër, por që gjithmonë klienti i këshillon që ky modifikim nuk do të bëhet, sepse në momentin që modifikojmë një kod standard të SAPI, SAPI nuk ndjen më garantuar kod dhe nuk ofron në support nëse do ketë probleme në të ardhme. Në bastë të asaj të përpara, kemi dhe tre profilet kryesore të konsulentve të APIT, kemi konsulentin teknik, ku kryesorët janë APA, që thamë që programim si nëshë programuar sistemi dhe gjitha këto objektet kasëm që kryonë më vonë, kryonë në APA, pas janë Fjori dhe Neptun, Fjori shërë që të bëjmë për programuar në web dhe me backend SAPI, ABA, frontendi është SAPI 5 dhe është i mundësuar nga SAPI, Neptuni kënjiti funksion e Fiori, por backendi është ABA, kurse frontendi është i mundësuar nga Neptun, që është një palet tretë cilë nuk ka lidhje me kompanisë SAPI. Pasën PI, Proxy Integrator, cilë është bëjmë për janë konsultantë që programojnë përsa i përket integrimit të dy sistemeve të ndryshme, sistemi të jashtëm e sistemin tonë SAP. Pas kemi konsultantët funksional. Janë të ndarë si pas moduleve ekonomike, të janë ato që kanë njësorën në ato më kërësore, kemi financën, kontrolës, menagjimin materialit, prodhimi, shqitja, kontrolës cilësis dhe magazinimi. Të anë kërësore të funksionale specializohen dhe të temi nga një për qëto për shumë modul është eksperti ati moduli ku punon, po ka pak një hurin nga modulit të tjera. Janë profile dhe temi të ndara. Ndryshë nga një programuës i cili është një programuës cross me së gjitha moduleve. Pas kemi konsultantët basis, cilët mërën me mirëmbajtjen e sistemit, me mirëmbajtjen e userave, të lidhe sistemi me sistemet e tjera, me pjesën e rrjetit të sistemit, pjesën e serverave e me radhë. Si programohet me APA? Programuesi do të ketë instaluar SAPAGON, që është një program desktop i cili shërbim edhe për userin dhe për programuesin për të aksesuar sistemin. Për sa përko sistemi, kërë sistemi ka duhet minimalisht IP e sistemi, ISIS number dhe ID. Pas me double click temi sistem, të zinë dhe password që në login që duhet më gjithë në italisht i barët në saj që është instaluar
sistemi dhe shfaqje sistemi. Në këtë dritare këtu, vendosim transakcione që përmendëm pak më parë për të aksesuar programet në të shumë që ofron SAPI apo tullset e ndryshme në shumë për të programuar. Që pikë të kryuar sa dhe filloj me Z ose Epsilon. Kjo është një rregull vendosur nga SAPI për ndërtallimin mes objekteve standard të SAPI-t dhe objekteve custom që krijojnë programuesit. Çdo objekt standard nuk fillon me çështje ankete përveç se Z ose Epsilon me përveç disa përjashtimeve shumë të rralla që nuk kërse ndikojnë shumë. Pas çdo objekt tjetër që krijon nga përdorësi të filloj ose me Z ose me Epsilon. Nëse krijojmë një objekt që fillon me një nga këto dy shkruajmë do dalim mesazh errori që të njofton që po përpiqesh krijosh një objekt standard në Pythonse. Transakcionet bazë janë disa nga transakcionet bazë për programës e të ishka listuar. Jemi se të vjetë që është transakcionet si shërbim për të naviguar në gjithë objekt sistemit, pas e 37 për programës, si një vjetë për databazën, e 37 për funksionet, 64 për programim object orientit, dhe 93 që është transakcionet për krimin e transakcioneve, si dhe të trasin shto objekt që kemi kryon në sipër. Smart Forms të cilë shërbem për krimet dokumentave që pas duhet të printon. Më këndosim si të edhe Enter dhe në hapet këj program. Që praktik i shërbem për të menagjuar qitha objektet e tjera, programe apo funksione apo qëllë objekti që ne krijojmë. Këtu kemi listën objekteve të ndryshme, ndosim emrin e objektit dhe mund ta aksesojmë atë. Përgjithësi, sistemet SAP funksionojnë këtë mënyrë që janë ndërtuar mbi tre servera: zhvillimi, testimi dhe provimi. Serveri i zhvillimit është serveri ku mbi cilin e programojmë, aty krijojmë programe dhe bëjmë testet e para bazë. Momenti që këto teste në kaluar me sukses, kalojmë në serverin e testimit, i cili ka të dhëna më të sakta dhe ku testet mund kryemi më mirë dhe mund kemi rezultat më të mirë të testeve. Shërbim për testim dhe për trajnim. U programojmë asnjëherë në serverin e testimit dhe në serverin e prodhimit përveç se përjashtimeve shumë të rralla, por që parimisht nuk të programuar asnjëherë aty, por gjithmonë në zhvillim. Momenti që programi në zhvillim është OK, të jemi që përdojmë që e transportim dhe transportim programin në test. Momente që e testet, sistemin e testing apo training, në kaluar me sukses, të transportojmë programin në sistemin e provimit. Qitha objekte që ne krijojmë, dhe të vendosim brënda një pakete. Dhe të një paketa e si kuti për nësi dhe vendosin objekte që kanë lidhje me njëri tjetëri. Edhe paketa si shtë objekt që kryon që duhet fillon me zeta, ka klient që kanë vetëm një paket zeta Z001 dhe të vendosin që dhe objekti custom që ata kryon, ka klient që i kanë darë me module, ku kemi zeta së të përshqitje, zeta për një për program që dhe kanë lidhje me finansër e me rratë, që se kryon një program ose një si grumbull programi që të themi tabelë që ka lidhje me një funksion caktuar, si që është faturim elektronik në tali, në kryojt një paket vetëm për këtë qëllim, është më shumë për të organizuar objektet brënda sistemit. Qëto objekti, përveç një paketi, duhet të atribuohet edhe një transport request ose change request. Transport request ose change request është përveç si një kod cili asinjohet këti objekti. Ky shërbim më pas për transportuar programin nga një sistem në tjetër. Një transport request mund të vendosen disa objekte, në qoftë se kemi krijuar një program, mund të krijojmë një tabelë që dhe përdorë në këj program. E me radhë, mund të vendosin gjitha në një transport request, në kur dhe të një transportin në test. Transportojmë vetëm këtë kod, le të themi, dhe në pas transportojmë gjitha objekte që janë asenjuar këti kodi. Mund të krijojnë objektet edhe
Localisht, por vetëm për qëllimet e simës për për disa prova, sepse në qëse duham të përdori fund fare në prodhim, atëre duhet se zëmë të futëm brënda një brënda një paket edhe një qenë që një usë. Në të disa nga nga komandat basë. Si që thamë, kjo skrin është nga se 38, që është transakcioni që ne përdorim për të krijuar programin, pas do shohim një program tjetër të gjithë në praktik. Në momentin që hapet skrini, që është janë dy skrini një pas tjetërit, vendosim në programit edhe create, edhe na shoqet ky pop-up këtu. Këtu vendosim titullin e programit që është thjesht një përshkrim dhe te tipi duhet zgjidhim tipin 1. Janë disa tipe programe që për momentin për mos krijuar konfuzion nuk po i përmendim. Por që themi reportet, këto lloj programe që janë reportet të tipit 1, reportet janë të tipit 1, zgjidhim njëshin dhe vazhdojmë me punën. Japim save dhe krijohet programi. Pas shkruajmë fillojmë shkrimin e kodit. Zorësh kodin app përfundon me pik, ndryshe nga gjuhët që kanë pik presi ose ka dhe gjuhë që nuk kanë asnjë karakter në fundorishtit, na pa përfundon gjithçka me pik. Komentet bëjmë ose një yll asterisk në fillim të rishtit ose thajza dyshe dhe asterisku komenton komplet rishtin, kurse thajza dyshe mund të vëm në mes të rishtit dhe komentojnë gjithçka që vjen pas thajzave dyshe. Që program dhe filloj me statement report, programit e tipit report që tham, dhe komanda pas për outputin është write, që le themi sot përdore të rrasë, sepse nuk është gjemë praktike e mushë, që se do të kryem raporte, kemi mënyra tjera në SAP, sepse me writing, dhe të thjesht një si tip logu, por që nuk është gjemë estetike e mushme. Tam që program të filloj me report edhe emrin e programit. Teksti që duham të shkruajmë vendoset mes dy thonjzave teke edhe që komand tham përfundon me pip gjithmonë. Që që kemi write, thonjza teke dhe tekstin që duham të shkruajmë. Rastin e dytë, kemi ndarë write smart work dhe write training dyrjeshtë më vete, por që outputi është i njëjtë me komandën më sipër, write smart work training. Se fakti që ne shkruajmë kodin në dyrjeshtë më vete nuk do të thotë që kalon automatikisht dhe në output në një rjeshtë të ri. Ajo vazhdojnë të dali njësoj njëri pas tjetëri. Që se duham një rjeshtë të ri, kemi ose slash ose duhet shkruajmë komandën skip. Dy pikat përdorim qëse duham qëse kemi 3-4 herë përbër write, më shkojmë writing gjithmonë, po duhim write dy pika, si që shëmbulli i tretë këtu poshtë, edhe vendosim gjitha objekti që duham pas ditë ndara me presi. Kështë këto tre komanda që u kam më këtu poshtë, janë të gjitha ekuivalente me njëra tjetërë. Që kemi write smart work edhe shkojmë smart work, skip, generon një rjeshtë të ri dhe training që e bënë në rjeshtin tjetër. Që do kemi dy rjeshtë, apo një është smart work me një është training. E një të gjështë dhe në rrasë në dytë, kështë kemi zëvëndësuar skipin me slashin, po kërëm të njëti funksion. E një të gjështë dhe në rrasë në tretë, po nuk kemi shkruajtur dy herë rajtë, po vetëm një herë. Dallimi këtu është që e ndajmë në mishë përdojmë të pikat, të të ndajmë e presi objektet nga njëri tjetëri dhe jo me pikë. Në përkuptuar që kjo komand rajtë i përket të dy objekteve. Pas kemi mesaje që përdorim për t'i dhënë informacion përdoruesit. Si taksa është message, teksti mesajit, type edhe tipi. Tipet janë këto qashtë që janë këtu. Kanë dalive me styre, mesajit tipit e rorë ndalonë eksekutimin e programit. Mesajë tipik dhe delësi, le të nëmisi mesajë të poshtë, më të majtë poshtë të ekranit. Edhe në qëse kemi një kod për 200 rjeshtë, edhe dikute rjeshtë 100, ka ndodur një error,
ne ndosim komandën në program për që të nxjerrë mesazherore dhe gjithë pjesa e kodit poshtë nuk ekzekutohet. Në programi ndalon aty. Mesazhi tipit warning depon në titin vend si mesazhi i errorit majtas poshtë. Por ka dallimi që ndalon, pezullon më sakt ekzekutimin e programit. Por në momentin që user i shtyp enter, ai program vazhdon. Kështu që nëse kemi një situatë, si sa të rishin 100 në vendos një mesazh warning, edhe user i thotë kujdes, po kryen këtë funksion. Për shembull, momentin që ai shtyp enter, gjithë ekzekutimi i pjesës tjetër të kodit vazhdon. Në këtë gjë është për mesazhin informacion, tërë si mesazhi warning, por del si pop-up. Nuk del më pas poshtë ekranit, por del si pop-up ku përdorësi do shtypi OK dhe vazhdon ekzekutimi i programit. Mesazhi tipit A advent të cilë nga transaksioni fare, në momenti që mesazhi errori dalon ekzekutimin, po të lë aty ku është arritur ekzekutimi i programit, mesazhi tipit A të cilë fare nga transaksioni që po përdorim. Mesazhi tipit C është sukses, është thjesht informativ, le të themi, dhe i del në të majtë poshtë të ekranit, është thjesht informativ. Mesazhi tipit X apo të nxjerr nga programi dhe gjeneron një dump. Dump është kur kemi le të themi gabime logjike të cilat nuk janë kapur nga kompilatori i programit. Nëse ne kemi variabël numerik edhe që përdorimi i programit i kalojmë një vlerë çfarë për shembull që ai nuk arrin ta interpretojë, një vlerë karakter, që si kalojmë shkojnë A, një variabël numerik që nuk arrin ta interpretojë, ai shkon në dump. Shfaq që s'keni kuq me gjithë raportin e errorit edhe e ishtë dhambi të shojnë pak të më vonë. Është mirë të mos dali as njëherë. Pas kemi tipa e bazë të dhënave në ABAP. Këta në tipa e bazë, tipi X që ka gjatësi 1 bajt është për të dhënat heksadecimale, tipi ku të ndrojmë këti tipa objekte foto ose tjera që të të ruen sapë. Janë të këti tipi, po që nuk është tipi X është më saktë tipi fundit X string, sepse për një foto duhet një string shumë i qatë të këtyre karaktereve për të përbëtur si informacion. Kemi tipi Z, që është për variablat karakter, që mund të marrë gjatësi nga 1 dhe në 65535, e ka gjatësi variablë që e përsaktojmë ne në kod sa duhet të gjatësia e këti tipi. Kemi tipi numerik qërësi tipi C, pranon vetëm numra, po nuk është për të kryer veprime matematikore. Sillet si një variabël char, edhe ky variabël, sepse mund ta bëjmë që ta presim që të marrin tre karakteret e para, tre numrat e para të këtij numri, ose jo, mund t'i bashkojmë një numër tjetër e me radhë që janë opsione që variablat numerik nuk t'i japin. Por pranojmë vetëm numrin. Kemi tipin T, që është për datën, që është 8 karakteri i gjatë, ka gjatësi fikse. Është 8 sepse në SAP data ruhet dhe vit, muaj ditë, pa pikë, pa presje, kështu ruhet në sistem. Tjetër gjë është ajo çfarë shef përdoruesi në output. Po, në sistem brenda ruhet ditë, muaj, vit, prandaj është 8. Të është për orën, që është 6 karaktere i gjatë, edhe këtu një taj që rruhet orë, minuta, sekonda, nga dy përsecili 6, edhe nuk më ndryshon gjatësia. Kemi tipin i integer që është për numrat e plot, është 4 bajtës, nuk mund të përsaktojmë gjatësi, pranon këtë rinjë që numrat që shifni këtu, por nuk mund të themi që duhet jetë 3 numra i gjatë, në nga 0, 0, 0, 100, 100, apo jo. Kemi tipik E, floating, që është për numrat me presje, është 8 bajtë i gjatë, mund të marrë këtë rinjë që ju shini këtu, por problemi është që nuk është shumë përdorë, ka një gjatësi fikse, dhe shumë e morë, dhe ka një gjatësi fikse që nuk mund të apërsaktojmë ne sa shifrat decimale duhet ketë, sa shifrat ditore duhet ketë pas presjes. Për të arsye, përdorim më shumë tipin P. Tipi P si foja, po ne mund të përcaktojmë moment në deklarimi që duhet ketë kaq numrat plot, kaq numrat decimal në vërsi të kërkesës.
kemi tipin string që është thjesht si një variabël char, por nuk ka një qëtësi fikse. Nuk pranoj pa fund karaktere. Në momenti që nuk e dim sa në do qëtësia e një stringu e një fjali ose varë qarë mund tjetë, atër deklarim string edhe dim që mund të marri pa fund të dhënë. X string si që thash është formatin eksa decimal, si stringu për formatin eksa decimal. Për të atër objektet ndryshën që i portojnë nga jashtë. Deklarimi variabëlve. Komanda është data. Për deklaruar çdo variabël sa përdorim komandën data. Pas komandës vjen emri i variabëlit, që na citon është emri. Kemi tipin, kemi komandën type. Edhe pas e kalim tipin, tu mund të kalonim C, D, I e me radhë. Përcaktojmë gjatësinë, 10, edhe nëse duam përcaktojmë dhe vlerën e këtij variabli që është rastin ton smart work. Qëse tu do kishim tipin i, për shumbu, si që kemi të poshtë data numër, tipi i, nuk pranon lengë mbrapa, sepse thanë gjatësine ka fikse, nuk mund të ja përsaftoj një si programuas. Ama mund të pranoj, mund pranoj velu pranoj të gjitha. Këto dy rjeshta këtu, janë ekuivalente me deklarimin sipër. Qëse ne bëjmë data, emën e variablit, edhe në klapa 10, tipi by default i sistemit është char. Qëse nuk ne nuk deklarojmë një tip të dhënë, a jemi automatikisht si kur është një variabël char, dhe në klapa vendosim gjatësin. Qëse të bëjmë data emri, pik, e mërë si char me gjatësi 1. Në rrasë një do të bërë data emri 10 dhe është ekuivalent me gjithë deklarimi si për deri të 10-a, si u kishim pikën këtu. Ne? Dhe vlerë dhe një nësa pasaj është me thjesht me paras, këtë value smart është një bërtu, të kemë zënësuar me emri paras me smart work. Është e njëta gjë. Për numër tipit P, që thamë, kemi një përdorin për numër me presje, përsaktojnë tipit P, gjatësi 3, kemi dhe decimal 4 që në përsakton pasaj sa shifra dhjetore duan pas numri të plotë. Kështë që numri plotë është 3, pjesa dhjetore është prej 4 shifrash. Për tipin integer, thamë, që nuk pranon gjatësi, është type i. Për datat, tu data bëjmë diferencën, data e parë është komand, data e dytë është thjeshtë emri. Janë të tipit, është i tipit D, edhe vlera, si së thash, data është vit që 2020, muaj 04, 30 që është dita e muajt. Kështu ruhen datat në SAP. Pasa useri mund të shofi të ndara me pik, ndara me slash, formatin amerikan që muaj është para, ajo është tjetër gjë. Po që veprim që bëjmë në kod, është me këtë format date. Pas kemi dhe konstantët. Konstantët janë si variabler, po vlerë atyre nuk mund të ndryshoj gjatë programit. Që kemi constant type në për shembull value 234. Qose ne do bëjmë një vlerë dhënë që const varas me 2345 nuk bëhet. Sistemi nuk ta pranon pse sepse është konstante dhe vlera nuk ndryshon. Për çfarë përdoret kjo? Për shembull qose kemi një mesazh që do ta përdorim disa herë në kod, që veprimi nuk krijon me sukses për shembull, mund ta deklarojmë një variabël konstant të tipit char, me një qatësi 20 me këtë mesaj, i dhe një emër msg për shumbu, dhe kër e përdoj një program, nuk kemi nevoj shkojmë gjithë mesajin, por shkojmë vetëm msg dhe kemi më në kolaj. Të thamë në për deklarimin e variablave. Në pas kemi fushat e inputit. Program sa duhet marrë inputin që nga përdorues i pasaj të kryvepime për nëzirë rezultatin. Janë disa nga tipet, janë ato më të përdorurat. Kemi parametër, si është thjesht një fush inputit teke, ku dhe këtu përcaktojmë emrin, tipin edhe gjatësinë. Qose duam të përcaktojmë një vlerë by default, që shfaqet by default edhe pas useri mund ta ndryshojë. Emri parametri nuk duhet të jetë më shumë se 8 karaktere i gjatë. Rastin tonë është 6, mund të pranoj edhe 2 të tjerë, sepse nuk e di njëri, kështu e kalon në SAP-in, por që gjithsesi ti e erron në momentin e aktivizimit të programit.
Pas kemi select option. Select option janë përdoren për një interval vlerash, nga një vlerë caktuar dhe një vlerë caktuar ose për një listë vlerash që duke klikuar në këtë shigjetën këtu, hapet një pop-up mund të ndosim një listë vlerash. Nuk e deklarojmë dot me type, duhet me for, por një variabël caktuar. Kështu që im deklaruar të krijojmë një variabël tipit var type i ose kam njëra tjetër tjera pasaj që mund t'i marrësh nga dictionary, por kjo do vendoset më... Kjo do vendoset... Do e shojmë më vonë kur të shpjegojmë pjesën e databazës. Për momentin në rime këto koncepte që kemi dërë tani. Deklarojmë një variabël që mund t'i tipit char 10, si që ishte emri sipër. E me radhe kur bëjmë select option, bëjmë select options. Emri select optionit for këtë variabël. Edhe i do pranoj në rrasin ton të IP do pranoj vetëm numra të plot në rengjin e vetë. Unë këtu s'mu të shkruaj dot smartword për shumë, sepse e kam bërë for var që është i tipit integer dhe pranon vetëm numra. Pas kemi checkbox, që dhe kjo deklarot me komando parameters, vendosim emrin e parametrit. Në momentin që pas i kalon komandën tjetër as checkbox, shfaqet si një checkbox ku thjesht mund ta klikojmë ose jo tik. Ose jo, me vlerën x ose space. Në momentin që unë kaloj default x ose nuk i kaloj asgjë, ajo është e çekuar. Në momentin që lëm default space del dhe pa çekuar në screen. Pas është useri që nëse do të çekojë apo jo. Kjo për shumë përdoret për raste kur kemi një program që ekzekutojmë në dy modalitet e test për të parë çfarë ndodh dhe ato efektiv për të kryer funksionin që duhet të kryejë, duhet të kryej programi. Nëse do të bëjmë ekzekutim test. Si fillim e çekojmë këtë nëse ky dyshë variabël test. E çekojmë për të ekzekutimin test dhe më pas kthehemi mbrapsht të bëjmë ekzekutimin efektiv. Pas kemi edhe radio button. Sintaksa është kjo shojmë. Edhe këtë deklarojmë në parameters, tu kemi pra përdorimin e dy pikave që më shkojmë parameters dy herë dhe ndajmë e presje. Në një të tjetëri, vendosim dy emrat e radio button. Kemi pasaj komandë radio button grup edhe emrin e grupit. Grupi në shërben që të lidhim disa radio button me njëri tjetëri. Për të kuptuar që në momenti që të dy këto radio button kanë të njëtim grup, që së ndo klikoja e njërin ose tjetrin, do thënë do mikte gjyra blu dhe ikte nga dyshi do kajron të te njëshit dhe e njëta i gjepse, sepse i përkasi njëti grup dhe mu zjedhin vetëm njërin nga këto dy radio button. Mu të kemi bërnda njëti program disa grupe radio button, përndaj dy specifikën radio button grup rrb, mu të kemi rrb2 me rrb, që ose do kemi disa grupe radio button që kryen funksionet të caktuara. Dhe në këtë rast, default x përcakton kush është i çekuar. Unë e kam vendosur dyshit dhe që momenti që lançoj programi është radio buttoni i dytë i çekuar automatikisht. Nëse nuk e vendosim fare default X të asnjë nga ato dy është i pari. Të gjitha operatorët krasi mor dhe aritmetik. Këto pasaj nuk po i shpjegoj gjithë me detaje, po i shohim i ke shpjeguar aty pasaj do i shohim praktikë kur bëjmë programin tjetër. Për operatorët matematikur kemi plus minus, yllin për shumëzim, sveshim për pjestim, mod për mbetje. Pas kemi të syntaksën add, subtract, multiply, divide që janë për një dhe gjë, po funksionin pak më ndryshe. Për të kontrolon që është shepar apart ose jo, është njëta syntaks me barazin e vlerë të dhënies, kështu që vetë për diferencë, që ose ajo barabart përdoret brenda një if-i, e kuptojmë që është për krahasim, që ose përdoret një statement ton të tillë, e kuptojmë që është për vlerë dhënies, por nuk ndryshon sintaksa, si nga gjërat e tjera, ku kemi dy ose tre baraze për barazimin krahasimor dhe një baraz për atë të vlerë dhënies. E ndryshme është i gjetët më madhe më vogël, edhe gjithë shenjat e tjera, për më madhe më vogël dhe më madhe barës më vogël barës, isi një shëllë është kur duhet kontrollojmë që ose një variabël nuk ka vlerë, është bosh, is not initial kur duhet kontrollojmë që ose ka vlerë, apo jo, dhe sintaksa e fundit, është që se duhet kontrollojmë që ose një numër, është bëmë pjesë një dy numrave të tjerë.
SAP përveç fshjeve simboleve matematikore mund përdorim edhe shkronjat për të njëjtin funksion. Qoftë shkronjë barras ose eqe që është equal, programi funksionon njësoj. Mua për vetëm vjen mënat më shumë përdor shkronjat sepse i kur shkon ato asnjë variabilit edhe sepse shkon te pjesa e embedit. Në e është për not equal, që është ndryshme, në këtë është greater than, lë të less than, g e greater equal, lë e less equal. Më përdorim dhe këto komanda. Pas pjesa e djathtë është për funksionet me përpunuar me stringe. Qose kemi dy stringe dhe duhet të kontrollojmë qose një string përmbahet e tjetri ose jo, qose përmban një pattern caktuar, qose nuk përmban asnjë karakter të tillë, përdorim këto të komanda që ndodhen në të djathtë. Kjo për shembull është qose duam për të përcaktuar formatin e një numri telefoni, qose kemi push input i për një numër telefoni, mund të vendosim një string që përmban nga 0 te 9, nuk nga 0 te 9, vis në mes edhe klapa, që mund të jenë vetëm karaktere që mund të përmbajë numër telefoni dhe kontrollojmë që nëse variabli jon a përmban vetëm këto karaktere. Qose po, atëherë është i vlefshëm për një numër telefoni. Qose përmban shkrim a për shembull jo. Kjo është një nga funksionet për cilat mund t'i përdorim. Këtu kemi kushtet logjike dhe le të themi pjesë kodi për të kuptuar kuptuar dhe operatorët matematikor dhe krahasimit. Nëse kam parametrës, edhe vendos tre parametra inputi, që praktikisht janë tre fusha inputi që hyrë në sistem, për 1, për 2, për 3, që janë të tipit i, janë tre numra dhe duhet në gjemë kush është numri më i vogël. Në SAP kemi end dhe or, që është në gjëjë që si gjëjë tjetër programimi, dhe atëherë bëjmë, qëse numri i parë është më i vogël se i dytë dhe numri i parë më i vogël se i tretë, shkruajmë që këtu duhet një ndarje me presje që unë kam harruar. Sepse do thamë, pas rajtë në qëse kemi dy pika, në qëse kemi dy objekte, të një rajtë më përdojmë si për string që kemi parë dhe tani, që ishe smart për parë, që ndosim e slajzave teke, ashtu dhe për një variabel. Po këtu bëjmë rajtë për një, nuk kurse do në shkruaj për një në output, po do në shkruaj vlerën e variabelit për një. Që që se më të për njëshin të vendosur nëmi një në input, atë do më shkruaj njëshin, do shkruaj në fund fare një, është numri më i vogël. Sintaksa do të pasu kujdes në ABAP, sepse një gabim që bëtë dhe unë akoma do njëherë, është që se për njëshi, një sikull një vogël së pare se për 2 dhe për 3, po që sistemi nuk ta aktivizon, duhet për njëshi një vogël barë se për 2 dhe për njëshi një vogël barë se për 3. Edhe shkuem outputin. Në pas kemi e një taj gjithë që bëjmë për për 2-shin, për për 3-shin, për të kuptuar kush është numri më i vogël. Mund të përdorim else if, komanda fillon me if, mbaron me end if, se robot jo thoja, çdo if të mbyllur me end if. Për të mos përdorur 3 herë if end if, mund të bëjmë përdorim else if. Shqipin kushti i parë, që se përsojt këtë kusht, shkruaj për një që shumë një me vogël, dhe që se përsojt këtë kusht, sistemi nuk vete fare të ekzekutoj dy kushtet e tjera, else-if-et e tjera. Pse, sepse shkosuar kushti i parë, të plotësoj vetëm një nga këto tre që kemi vendosur dhe del fare nga gjithë kushti if. Qose i parë nuk është plotësuar, vete bën krahasimi për kushtin e dytë. Qose plotësoj ky, shkruan për dyshë është numri më i vogël vlerën e variabilit për dytë, thamë, dhe nuk ekzekuton fare kushtin e tretë. Qose nuk është përcuar as kushti i parë, as kushti i dytë, atëherë ekzekuton kushtin e tretë. Kemi dhe else-in, ku qose nuk përcuar as kushti i parë, as kushti i dytë, nuk kemi është një nga tre mundësi, një nga tre numrat është më i vogël, kështu që nëse përcuar i parë, përcuar as i dytë, else shkruajmë për tretë është numri më i vogël, nuk kemi pse bëjmë një if tjetër për kushin e tretë, sepse dihet që ai është rezultati. Kemi edhe kushti është për sintaksën e or,
Se o professor não ligar, eu gosto de ter penicheiro com sete, não me envolvo, mas não tinha que ter mal se ligado de número. Se você combina, que me combina em and, ever or, mas me perdoe, claro, mas se você. Assim, o computador se a charada é executiva, não vão crescer de jeito, a puxa também passa a ter culpa em brandar na clápada. Kemi, aproveito e fico em the case. Já tinha lei e filha tem, mas tinha lei custe. Tinha graça, então são as camaras. Kemi e Maria Fani, imputito tipo de título. Mesmo em título, tipo de carácter, já se fez no dia. A sintaxe case and case. Por isso, em salto, na abaixo, já filou minha comando, já filou minha marcação, quando me entendi, nem mais para o meu end. Parts e shape and if case and case. É daquele case, título. É da UE, mas queria achar que variável funcionando que é o comando. Aquele case, título, é daquele que você. Fazemos um input que aumentou sobre programming, que é o que eu estou a título. É assim, título e cá, programming, que é um finding. Um que aumentou sobre o input, que você vendeu os programming, do andar lixo que os título e programming. Que você vendeu os tech parameter input e tabab, que é esse título, que você controla a mulher na variável título, que é minha aba, essa tua é naba, que você quer ver na aba, não escreve nunca escreve título. Dhe do t'ali ky në output. Që se vendos tutorials, është e një taj gjë. Që se vendos programming të parametri input i titulli, tu do të kontrolloj vlerën e titulli, do të thotë when programming, edhe ekzekuton këtë pjesë këtu, we write ky është titulli. Është një taj gjë si bënim if titulli paras me alba për write, nuk është ky titulli, else if titulli paras me tutorials, nuk është ky titulli, else if, e më radhë. U e nadhërës është për gjitha rastet e tjera. Dhe në kërbim case nuk mund të parashikojmë sola inputi që do vendosi useri. Që se kemi këto 4 inputet parashikuara, për çdo input tjetër shkojmë prapë nuk është ky titulli. Këtu kemi sa shumë me vepje matematikore, që janë dy variabla të plotë. Kemi kaluar vlerat 4 edhe 2. Ky është thjesht besoj është i qartë për veprim matematikore. Ta kam bërë për të kuptuar ndryshimin tek pjesa poshtë, që thënë kemi add, subtract, multiply dhe divide. Kjo është kur të shumë vlera e një prej dy variabilës, se në rastin e parë kemi një variabilë të tretë rezultati, ku ne hedhim rezultatin e veprimit mes dy variabilëve. Në rastet e tjera kemi që ndryshon vlera e një nga dy variableve dhe nuk e hedhim në një variabël të tretë. Kështu që nëse këtu rezultati është 6 tek mbledhja e parë, por variablat mbeten 4 edhe 2. Rastin tonë komanda është shto numrin e dytë te numri i parë. Kështu që numri i dytë do mbetet 2, por numri i parë nuk jetë më 4, po do bëhet 6. Është si qytet tjera që janë me plus plus ose minus minus komanda qytetë e programimit. Një të gjesh me subtract, kur spritë e numrin e dytë nga numri i parë, që do të bëhen të dyja vlerat nga 2, shumëzo numrin e parë nga numri i dytë, edhe numri i parë nga 4, do bëhet 8, dhe thot pistoj numrin e parë nga numri i dytë, edhe numri i parë nga 4, do bëhet 2. Që ndryshon vlera e numrit e një prej variableve, nuk është edhe rezultatin e një variabël tjetër. Le të themi që duke parë të komanda tjera më vonë edhe në sesionet e tjera, dhe vetëm sot, ABAP është pak a shumë si një gjuhë anglisht e qartë, dhe themi ka një sensi fjali, edhe këto komanda i shërëfe shumë zonë numërin e parë me numërin e dytë. Dhe themi që ka gogja komanda të shkoj pra me fjallë që të bini sens edhe nga ana si taksore dhe në gjuhë në anglisht. Kemi dhe offsetet. Offsetet janë qësë tuam për formatet tipit char, për datën, orën, ose dhe për variablat numerik që fashishin të tipit në, që do të bëjnë diferencë. Variablat në janë pranojnë vetëm numra po sillen si char.
kurse variablat i PDF-sh për përgjigje primi matematikore. Unë përdori mofsetet për të aksesuar një pjesë të caktuar të numrit që na duhet. Unë kam marrë rastin e datës. Ose të kemi klapa 4, i themi na merr vetëm 4 karaktere. Qëse bëj plus 4, si që është këtu, i themi na merr pas 4 karaktereve. Jezëm se kemi datën që është data e sotme. Kemi vit, muaj, ditë. Edhe duam të ndajmë. Këto janë komandat që kemi këtu, edhe këto, kjo është outputi që nëzirë programin. Në me që të temë data 2, është e barabart me datë në papa 4, i temë, të variabli datë 2, që është i gjatë të qarë 10, po sështë ta që duhet të mboshim se së përme 10 karaktere, o të i vëndë më pak, më merë 4 karaktere të para të variabli datë, që dhe nga marri 2020 që është viti, edhe rajt viti është, edhe datë 2, të zire outputi viti është 2020. Pas kemi, ku themi datë 2 barës me variablin datë plus 4 2, atëri them, më merë 2 karaktere pas 4 karaktereve të parë. Atëri të marit 300 dhe 0. Që datë 2 do këtë vetëm vlerën 30. Që kam bërë nga bimë, okej, okay, 2.04.30 këtu, që nga bimimi. Pas kemi ditën që është njëtaj që, po thjesht data këtu dhe tishtë 04.30, jo 30.04. Sorry, është njëtaj që. Dhe më pas kemi rajt datë këtu për të rregulluar formatin. Si që thash, qësë më do bëja thjesht rajt datë, do më dilë të numri si që është këtu sipër. Edhe për userin, nuk përse për përdorësin fundor, nuk do të thotë asnjë gjë. Që se duham që përdërgu si të shofi data një format saktuar, bëjmë write tool. Write tool dhe të këtër është ndryshon nga write. Write tool është për të kaluar një vlerë në një variabli tjetër një format saktuar, po nuk përse provdon output. Është tjesh vlerë në variabli datë, e kalon të variabli datë 2, me këtë format që i kemi kaluar. Muaj, muaj, ditë, ditë, vit, vit. Mos i fni slashet, sepse ato varen nga customizimi që ka bërë bezis në sistem, që përmendëm përpara që këta usera, qoftë kompani ka zyra dhe në Europë, edhe në Amerikë, usera dhe në Europë për shembull, bën customizime sistem që ta shohin datën të ndarë me pikë edhe ditë, muaj, vit. Userat në SBA që e kanë ndarë me slash dhe muaj para, kastomizuar sistem që ta shohin datën në atë mënyrë. Kështu në rastin tonë, u them vetëm shkruaj datën tek kaloj variablin e datës tek data 2, por me këtë format që më bën muajin të parë. Dhe funksionon kështu. Sepse nëse bëhet direkt write datë, do më dilte thjesht 2020-2024, por pa dy pikat që ndajnë muajin nga dita që janë këto. Kalojmë te funksionet. Funksionet janë një pjesë kodi e ripërdorshme që krijon si objekt më vete, si shkrim programi, krijon dhe funksionin e objekt vete, është transakcioni se 37, dhe mund t'i thrasim në program, pa patur nevojë që shkruajmë atë pjesë kodi gjithmonë. Qose kemi për shembull makinë llogaritëse që të rrim pastaj. Për të mëshkuar gjitha veprimet një nga një qëse kemi veprime ndryshme, më bëj një funksion edhe të trasim funksionin në program. Trasim ato dhe nuk kemi së shkojmë një kod për gjitha programe që do kemi së përnë kryet të funksionin sot edhe për 10-20 vitet të arshme më përdojmë ato pjesë kodi për një proces që tim që kryet shpesh edhe kryet gjithmonë. Sabi përdor funksionet, ka funksionet standard pa fund, qoftë për shumë për gjetur, futë datën dhe qenë ditën e a është ditë e shtunë apo e djelë, sa trishtë të bësh një kod për shumë program që të tonë, që ose është ditë pushimi apo jo, të marrë gjithë muajt, kondisërë që se shkurti, është viti bërë që shkurti kënë senat apo 27 ditë e me ratë, ke vetëm një funksion, ku i kalon datën edhe të jetë një përgjigje për shumë vjes, ose në no. Ky është qëllimi i funksioneve, mos shpikim rrotën nga e para. Goxha funksionalitete, sapit i ofron gati. Marrë në dhëra një input
eventi rezultatin në output, si input mund të shërbejnë variabla që i kemi parë, dhe struktura dhe tabela që janë vektorë ose matrica, nuk e valjnë së një qëtë tjerë programimit, po që sot të mbrej shpjegojmë për të mos krijuar konfuzion dhe i shohim pasi të kalim dhe pjesën e databasës. Po që mund të kalim vektor, matrica, që ose bëjmë këvaljen së me gjutit e programimit, ose variabla, shumë i sot është vetëm me variabla. Kërëve një funksion duhet kemi se zë bën një function group. Bërda një function grupi, që është një objekt, le të themi me lartë se funksioni, mund të kemi disa funksioni që bëjmë pjesë, mund të kemi objekte tjera, inkludi që dëshojmë më vonë, e me radhë, cilat kërëve bërda një function grupi për të kryer një funksionalitet të caktuar. Për kërë function module, kam rrë të partë të kryojmë një function group. Si shëtë të demjerën e italisht, të shkojmë në set e 10. 10. Kjo është, pa mishë shfaqet, kur kemi set e 10. Tu kemi gjitha dojtë objekteve që teknike, le themi që mund të eksistojnë në ABAP, që se duan të qka e gjimë tu. Tu më të kërëm edhe package, që tamë, më kërëm edhe programin, edhe function module, edhe function group që është kjo këto. Më mishë kërë function group, këtu dhe të vendosë emrin e function group që dhe të jetë paktën 5 karakteri i qatë. Që function group, vendosim emrin e function groupit, vendosim një përshkrim, dhe më pas, kur krijojmë function modulin nëse 37, këtu krijohet function grupi dhe aq, pasi do shënojmë vogël dhe më shoh më konkret. Pastaj nëse 37, vendosim emrin e function moduli që duam të krijojmë. Kur krijojmë objektin kemi tre mundësi: display, change edhe create. Nëse do të kemi një objekt nga 0, vendosim emrin edhe normalisht create. Nëse ai ekziston me të njëjtin emër, që e kemi për function modulin, se ta krahasim, ABAP-i nuk është case sensitive, dhe që ka qarova ta të lëftoja. Nuk është case sensitive, që ose më dhërë dhe create me njëti nëmër, më nëzirë mesajin që kjo objekt eksiston në tashme. Kjo është mesaj suksesi që në fakt nuk është, nuk është e kemi sukses, nuk është kesh informativ më shumë, po që në fakt ishtë djelë me një shtile me tik, po që është mesaj suksesi. Këtë funksion mund të bëjmë display për ta parë, që se do të jeshojnë kodin, ose change për të ndryshuar e të këtu të që shkryva në gjuhën italiane, e të pyrë në qëfar gjuhë e do që ta modifikosh, të gjuhën do të ndryshoj gjuhën originale, apo ta modifikosh gjuhën originale, se se shkryva në italisht, e fësa sot jam lukuar në anglisht. Pas do bëndë dhe diferencë dërmjet gjuhëve. Edhe kjo është kodin. Në këta screenshot-ët që të më mirë për i shpjegoj me nga WhatsApp-i. Si fusha input-i, kemi tre, po bëjmë prapë krasimi kush është numri më i vogël. Një të një që bëjmë program për bëjmë edhe këtu. Deklarojmë të variabla type. Asosieti type për momentin po bëjmë int 2 që nuk për i shpjegojmë dhe shpjegojmë njërës tjetër me të tikshme me data elementet, për momente mirë një by default, nuk është asin nga tipet bazë që kemi parë. Tu e parametrat e importit të funksionit. Funksionit ka një dhe për këto tre parametra për bërë logaritjet në data. Kemi parametrat e exportit, që është ajo që farë eksporton funksionin, që funksionin më një input këto tre numra që për nemi convention i bëjmë zakonisht i për input underscore edhe emri që duham. Nuk është është kur që do më zdoqëm, për që parimi është shmirë duhet. Për exportin kemi e underscore që është për export edhe emri në variabli që duham. Edhe të njëtin tip. Change është kur kemi një variabër që shërbjën dhe si input edhe si output. Një gjë që rrugat theksoj është që kërë ndosim parametrat e importing kemi disa opcione.
Niche option, donc future structure quand même, je suis plutôt variable mental de Bosch pour mettre chaque année fonctionner. Au seuil, je suis mal aimé, c'est une variable et fonctionne sur Bosch mental, donc data je pour Shima Poyo, son talent de Bosch. Je suis fait un autre code option. Maintenant, on se dit que fonctionne. Pas vrai, value, je suis que, je suis un racine tonique à l'œil, vers 3, des variables i, numé i. Në që se kjo është e qekuar, kjo zonë bërna funksionin, këtë vlerë e bëj 5, kur të këtë programi, ajo vlerë ka ndryshuar. Që se nuk e qekoj, ajo vlerë mbetë gjithmonë 3, pavarësisht se çfarë ndodhë për ndë funksionin. Po të dëshoj më vonë. Pam exporti, veç me bypass value, changing për variabla që përdoren edhe si input, edhe si output, edhe tables kur duan t'i kalojmë një tabel me të dhëna që dëshojmë sesionet e tjera. Të source code kemi pjesën e kodit. Kjo është i koment që sistemi i gjeneron vetë, për që shumë i vleshëm për të kuptuar tani kemi pak të dhëna, po që zë kemi shumë parametri input, shumë output, tabel, e në radhë, pas në këtu kemi qatë qëfar merë si input, funksioni dhe qëfar nëzirë si output. Që që kemi tre numra, edhe kodi është paka shumë i njëtë me atë që patë slajdet, që është ndryshon numrat e parametrave për gjithë numrin më të vogël. Dhe të, këtu nuk kemi më rrë, sepse më rrën e funksioni, nuk kemi program, po thjesht eksportojmë numrin më të vogël. Pas këtë numër e përdorim në program për të bërë rajtin. Për të gjithur të saj si përdoret në program që ose ka marrë. Pas më mishën të slajde, si përse të tjetë shirë. Këtu kemi përdorimi funksionutur në program. Në program pas taj, ka bërë me deklarim variables, ka bërë me parametra inputi. Kemi tre variable, vlerat 4, 2, 7, edhe variablin rezultati. Syntaxa shko function, zeta krasim që abu memrin, këtu duhet kuptojmë diferencën që ajo që është importing për funksionin, është exporting për programin. Sepse ne nga programi po i eksportojmë këto tre variable që të kalojmë funksionit. Dhe programi po i eksportojmë këto tre variable. Ndërkohë që funksionin vetë po i importojmë këto tre variable për kryer logaritje. Dhe të importing me exporting dhe të mindrojnë vëndet në një programit edhe funksionit. Kurse changing edhe tables që këtu nuk janë, sepse nuk kemi, nuk ndryshën gjithë, sepse thamë në input edhe output. Qëshë, ne i kalojmë tre vlerë, temi i nërë njëshi baraz me varë njëshi. Qëshë, dhe i kalojmë i nërë njëshi vlerën 4, i nërë 2 vlerën 2 dhe i nërë 3 vlerën 7. Funksioni i merë këto si input, dhe ti nërë njëshi ka 4 dhe 2 2, dhe të 37, bën logaritjet edhe duhet tjetë rastitjet, ku numri më i vogël është 2, që gjithon që se 2 është më i vogël se 4, dhe 2 është më i vogël se 7, e në rëja barës me 2, dhe i e plerën e në rës barës 2, e si nuk eksekuton, përfundon në eksekutimi. E në rëja barës 2, ne pas e kemë marrë bërë komandën importing, që themi rezultatin, ma bëjmë të barabartë me NR-ën, që është ajo që eksporton funksioni për importojmë një nga funksioni. Kështu që NR-ëja që në funksioni ishte 2, kjo vlerë 2 dhe i kaloj variablit rezultate. Rezultate ka vlerën 2 në rrasin tonë. Pas bëjmë komandën, write, numri i vogël është edhe rezultati. Kjo është ideja funksioni për të mos shkruar gjithmonë të njëjtin kod. Kjo është diçka e shkurtër që nuk ka bërë shumë diferencë, qoftë janë siç thash. Kuptojnë që ose data është i pushimi apo jo që ka shumë kode, shumë logaritje dhe që të shkaj përsi dhe gjithmonë nuk kemi pëse të shkaj në pjesë kodi për që program që të bëjmë gjithmonë. Pas kemi format i kludet dhe transakcionet. Format janë si funksionet. Marë parametre inputi dhe outputi, marë një dhe këto variable, struktura, tabela, si që është funksioni, por kanë ndryshimi që deklarojnë brënda programin. Zakonisht në fund të programit.
Kusumson deklaron si një objekt jashtë një programi dhe përdoret në disa programe. Forma është të në pjesë në ato program ku deklarohet, është pjesë e kodit. Komanda është kjo këtu poshtë, shohim një form and form. Kemi forma krahasimi dhe kemi këtu ndryshon pak sintaksa që është using përvar 1, përvar 2, përvar 3 dhe changing C rezultati. C-ja është për changing, një fillon me C. Tu vendosim ose I ose P, ta është një limit konvenshëm kur janë kushte është të tërueshme të fillojnë me këto karaktere, por që për të kuptuar, në mendi që kemi një formë që ka 300 rjeshta, është mirë të kuptojmë që e variabël që fillon me P është ka pra me këtë inputit të formës, apo jo. Këtu kemi përsëri kodin, si funksionin kodin e krahasimit të numrave, nuk ndryshojnë që. Edhe rezultati që kemi, që marim, kush është më mirë, po kërëm të C rezultati. Pas e programi, kështë i qithi një program, po themi, pjesë në fund të kodit deklarohet form and form. Kjo nuk ekzekutohet, ekzekutimi në SAP është në ABAP është sekuencial. Merën rjeshtat një nga një, kështu që merë lezohet variabli parë deklarohet, i dytë, i treti, në momenti që shef ekzekutimin të formë që është me perform, ekzekuton formën, edhe shkon, që në momenti që themi perform krasimi, shkon direkt të ekzekutoj këtë pjesë kodit këtu poshtë. Mbaron në form, i e blerë rezultatit dhe ekzekutohet pjesa write. Ama, në momentin që është ekzekutuar komanda write, komanda form poshtë nuk ekzekutohet, sa do që ekzekutimi është sekuencial, është si form mënyrë deklarimi, le të themi shumë e formës. Dhe një form ekzekutohet vetëm kur kemi komandën perform. Kështu që kemi deklaruar 4-3 variablet, 4 variablet. 3 me vlerë 427 dhe rezultatin me perform krahasimi duke përdorur 427 i kalim këto 3 variabla dhe pute direkt në ekzekutimin e formës. Bë një të logaritje si që pëmë të funksioni, kalim vlerën së rezultati, në rasin ton kam parametrat mund kënë emrat të ndryshëm nga brenda formës, nga ato që janë jashtë formës që janë të programit. Vlera e C rezultati, kalon të rezultati dhe bëjmë komandën write. Kemi inkludi që shërbim për strukturimin me kodit, zakonisht në SAP kemi top include në ABAP për si pari punë, më shumë që përdojnë gjithmonë për deklarimin e të dhe në ABAP. Ta shëmbuj shumë të veqë, po bëjmë zakonisht programit anë nga besinimi, rjeshta minimumi, Në që se kemi shumë të dhëna për deklaruar, i fusim në një include dhe dim që kur dhëna shkënë të deklarimi dhënave, shkënë të AI include. Kënë që ndajmë kodi në disa pjesë e këtemi. Dhe zakonisht include që përdori për deklarimi dhënave është me prapashtesën top. Si kemi programin me prapashtesën top, ose underscore, ose pa. Tu që se në set e dhjetë kemi të program, klikojme në tjatë në zilë do të kërimi include, që vendosim prapashtesën top. Tipi këtu nga E që ishte për programet raporte që pamë në fillim, këtu që i tipit I, programet include, vendosim për shkrimi që duham ose jo, të titulli, dhe për në include-it vendosim vetëm deklarimin e të dhënave për shumë dhe parametrat e inputin që se kemi. Kjo është ideja. Kemi prapë rasin e krasimit me form. Pas reportit nuk kam bërë include edhe emrin e include-it. Fillon gjithmonë me Z, sepse është një objekt custom që po krijojmë ne. Kemi include edhe emrin e include-it. Në këtë moment kur ekzekutohet programi, siç thashë, ekzekutohet sekuencialisht. Gjithmonë ekzekutohet komanda report, ekzekutohet include zeta w top, edhe automatikisht programi fundet brenda include-it kur shef të komandë. Kështu që bën deklarimin e të dhënave, var 1, var 2, var 3 rezultati. Del me include-i, bëm pjesën e performit, edhe write. Qësë në komandën include, e vendosë në fund fare të programit, do më japë i error, pëse që si stanë, në ekzekutimi është sekuencial. Qësë dhe bëj report, dhe bëj perform krasimi using var 1, a i nuk e njefë var 1 që si variabë, pëse, sepse nuk është deklaruar akoma, sepse do deklaruar kur të rritë komandë include që do ishte në fund.
Që ka shumë mundësi dhe vendosja e include-it. Për format, që zakonisht vemi include vetëm për format, si që shkërësimi në asim tonë, include-in e format për të vendosim dhe në fund. Pse? Sepse format nuk ekzekuton sekuencialisht, po vetëm në rrasin që kemi perform. Kemi dhe transakcioni në fundit fare, që si që thash, ne kemi bërë një program në emrin ZSW. Që ne si programuar se ekzekutojmë e testojmë nga së e 30 data. Edhe në test mund bëhet e njëta që ndoshta në production, po nga programuar si që ka një user që është vetëm për të programuar dhe ka akses në gjithë sistemi. Një përdorues fundor s'mund të aksesojë asnjëherë së e 30 data, sepse nuk di as i ke ta përdorja, nuk ka çdo dhe mund të krijojë probleme që s'ka pse. Kështu që bëjmë krye transakcionin që thrasin programet saktuara. Rastin tonë mund t'i vëmë me njëti emër, si që ka vëmë kusë së dëvë dhjo për tyja, mund t'i vëmë dhe me emrat të ndryshëm, nuk ndryshon që. Për reporte që kemi ne, në momenti që jemi në sejë 93, apët kjo skrini këtu, vendosim emrin e transakcionit edhe create, pasa apët kjo pop-up, shkodit transakcion për shkrimi dhe për çfarë lloj programi e duam që si edhe transakcioni report, që është lloj programi që kemi parë deri tani. Më pas shfaqet ky screen. Këtu vendosim emrin e programit, një mirë screen link është i gjeneruar automatikisht, kështu vendosim vetëm emrin e programit që do të rasti dhe çekojmë tre checkbox-et e fundit. Japim save dhe kemi kryer një transakcion ZSW që mund të ishte edhe ZENJA për shembull, që thret programin ZSW që krijuam ne. Kur vim pasaj në SAP logo që ky screen i parë, të dritarja e transakcionit vendosim vetëm ZSW dhe në momentin që hapim enter na thret transakcioni ZSW që për vete thret programi ZSW edhe hapet programi që kemi krijuar ne. Ama useri ka akses vetëm te transakcioni. Më përdori vetëm atë transakcion dhe aq autorizime sa i japim. Kjo është ideja. Okay, fillojmë. Pam kjo sa plogonin, që ose më të krejë sistemi, lidhje me sistemi, sistemi që klientit gjithmonë, një. Edhe këtu vendosim të dhëna, që në rrasën tonë, këtu për bëj edit lidhje që kam krijuar, kemi përshkrimi, IP në serverit, ISOS number dhe ID në sistemi. Klienti nuk kërë senarë dhe njërë të aksesojmë direkt IP në vetë për arsye sigurie, kështu që ose na duhet një VPN, që rrasin tonë nga me VPN-un e smart work-ut, ose një SAP router që për filtrimin e informacionit edhe sigurisë. Double click. User password. Këtë client e lëmë 100, për momentin të shpjegojmë të sesioni tjetër që farë është. Të më gjumë si do të dëgojmë në anglisht apo në italisht. Kur instaloj sistemi, zjedh vetë edhe sa që do. Zakonisht është anglishtja, pasaj që ose kompani gjermane ka gjermanisht, është dhe gjermanisht, sepse SAP është produkt gjerman, përgjithsisht, spanisht gjithmonë, italishtja që kanë klient italian, e mera. Logojmi në anglisht. Ky është screen një parë që shfaqet si stan, këtu vendosim transakcionet, që janë ose transakcionet standarde, si që shë VAT 02 që e thash është përshqitjet, si këto që përdorim ne për të programuar, si transakcionit zeta që krijojmë ne për programet custom që kemi krijuar. Sa do bëjmë një program për makinën llogarice. Së e të një sekundë, sa të aktivizoj dhe regjistrimin. Në, është aktivizuar, okej. Dhe të të tamë që në shëpjëm për të kryuar programë. Dhe një zeta, BZA, Salzburg Calculator, edhe Create. Vendosim titullin, edhe tipin, thamë është gjithmoni tipit 1, ekzekutuar për program, që janë programet e tipit report, që ato që kryojmë ne.
save, tu në kërkon një paket. Shikojmë dhe printin e paketës, create session. Kërëmë se 80. Këtu të pushe par inputit, si edhin package. Të vendosim mirën e paketës që duham të kryojmë. Po që paketa nuk ekziston, ato të kryosh. Që se ekziston, na e hap të kjo email e themi këtu poshtë. Që se nuk ekziston, në thota do të kryosh, apo jo. Vendosim një përshkrim të shkurt, test dokumentin. Transport layer është një detaj teknik që për momentin e intereson, po që na është për specifikuar që nga ky server zhvillimi që kemi ne, do kaloj një server testimi dhe kush është rruga transporti që të ndik. Nga kush server zhvillimi, në cilin server testimi, në cilin server prodhimi. Në rastin tonë nuk kemi tre sisteme tjetër, sepse sistem training është vetëm një server. Këtu na kërkon një change request. Si që liku se ta që shkoj kodi që i generojt dhe nda sistemi, si që shkoj këtu për shumbo, për shkoj diska tjetë që kam përdoruru, që këtë paket ja bashkëngjisim këti kodi. Në marrë në programin nga bashkëngjisim po këti kodi më vonë. Moment që duan krem transportin nga një server zhvillimi, në serverin e testimit, në pasën prodhim, marrën këtë kod lehtemi dhe transportojmë këtë kod edhe automatikisht gjithë objekti që janë asinjuar këtë kodi do të transportohen edhe ato. Objekti që kanë lidhje me njëri tjetrin janë mirë vendosur në të njëjtin change request, në të njëjtin kod. Pse? Sepse në momentin që unë i kam në change request të ndryshëm, edhe unë transportoj vetëm programin tim në test. Por ama paketa ku kam vendosur programin, në rastin tonë, që se kam një change request edhe se kam transportuar, ai është akoma në zhvillim, s'ka kaluar në test. Dhe që do të transportoj programin, do m'japi error. Pse sepse thot, këj program është brenda kësaj pakete, po këtë paketë nuk e kam në test. Nësa të shpër zhë objekt që gjiku, se dhe në bashkë më në radhën për gjitha, kush dhe shkoj e pare, kush jo, i vendosim gjitha objekti që kanë lidhje me njëri tjetri, në një change request dhe vetë. Kështu që bim create request, këtu vendosim përshkrimin, zakonisht përshkrimi duhet më specifik është në moment që vjen një task i caktuar, ka një kod të vetin, vendosim taskun, vendosim inicialet e programuesit, vendosim kompaninë Altea që vendosim në zakonisht. Sepse në moment që punojmë te klient, mund të kenë disa kompani që ofrojnë suport edhe për kuptuar që ky change request është i kësaj kompanie apo jo, dhe këto programuesi apo jo, vendosim në kompanisë. Inicialet, motorin për cilin po programojmë, që është së të përshqitje, dhe i për financën e mëra, dhe i për shkrim bi taskun cilin po programojmë. Për moment e lëmë ka që nga ka gjeneruar këtë kodin me ri këtu. Nuk duhet përdorim asë njërat kodin që nga doli automatikisht, që ose vutre në fillim, doli një kod, nuk duhet zhjetim asë njërë të parin që të lë aty pëse, sepse a jeshi fungi që është përdorim nga ky user. Po që më përmbaj objekte të rajtë s'ka lidhe me tonë dhe i përket një useri një programuës si tjetër. Kur them user, them si user programuës që ishte e angjeli që ishte e useri im tani. Në përgjithësi, kur punojmë klient, për shumë që në useri vetëm për gjithë programuësit. Developer, që gjithë programuësit përdojnë në të user. Edhe atë si pop-up të delë qere e fundet atë useri, po që në momentin që një projekt ka 5 programuës, nuk është që në gjithë kësti jotë që më të përdojrë si të tua. Shkry që dhe për kujdes me atë. Për që task të ri, kërëm një që në gjithë kësti të ri. Edhe shkry kod që më përbi copy për momentin. Për shkryuar, i gjenerove sistemi si kod, i api me enter, edhe paketa kryua, ZASW. A një shkajmë të programi. Ta programi në kërkon një paketë. Për të kërkuar, kërësi tip këj buton këtu është match code, që është search shell, kërë që nga të regon gjitha objektit që, gjitha paketa që eksistojnë në SAP. Që ose më në hapë edhe i hapë
Enter për shpërtë shpër filtrat, këna nëzirë gjitha paketat e sapi. Gjitha këto që janë me A edhe me RAF, këna shfaqë vetëm 500, po duhet jenë e mira. Vetëm 500 janë deri të S-ja të akoma. Këto që janë gjitha standarde sapi të nuk i përdorim dot. Po të bëj një nga këto, do më japi error. Kërkojmë vetëm paketa Z-ta, pëse se objekti është Z-ta shkasëm jo. Mundim Z-ta yllë, që dhe në gjithë gjitha paketa që lejmë e zë edhe nuk ka rëndësi vazhdimi po mu të bëjë se ta e a yllë edhe kërkojmë në gjithë gjitha paketa që lejmë e zë dhe ka në tërmi tyre e a po të japë me të kodin të kam automatikisht, të japë enter dhe më nëzirë gjitha paketat e a ne kë kryojmë se ta e së të bëjë që ose nuk e mbajmë paketa gjithmonë. Edhe kemi, ose një mund të kryo mëse si objekt lokal, që jo thashe slajdet, që nuk kërkon as paket, as change request, por që pasaj nuk e transportojmë do të dërbim një të nëzirë që tja se një një paket e change request që se do në transportojmë, ose e bëjmë që në fillim, i japim paketën, se nga kërkon e change request, momenti që asë një një paket, kërkon gjithmon një change request. Kështja i fundit që kryova unë edhe dhe automatikisht edhe me që e mbajmë mandë, zakonisht e mbajmë nga përshkrimi, jo nga numri, e vendosim në këtë change request. Qësë është një tjetër, marrim change requestin që kishim, e bim copy paste këtu, edhe vazhdoj. Edhe u krijua si objekt. Hapet pjesa ku mund shkruajmë kodin, pjesën e report me emrin e programit e gjeneron vetë, edhe fillojmë shkrimin e kodit. Do bëjmë në këtë llogaritë se tham ku do marrim dy numra, do bëjmë 4 radiopatën për pjesën e për llogaritjes dhe do nxjerrim rezultatin me right. Pastaj shohim me mesazhe. Inputin tham kemi parameters, sepse do fusha një fushë inputi vetëm për një numër, do të përdorim interval. Do një type kemi dhe radiopatën që deklarojmë prapë me parametrës. Mund të deklaroj dhe gjitha bashkë, por dhe për të ndarë vizualisht. Më mirë, e bëjmë si një grupim më vete për kuptuar që janë radiopatën. Bëjmë rb1 radiopatën. Edhe mbarova me deklarimin e parametrave. Këtë kemi vendosur gjitha brenda të njëjtit radiobatën grup, sepse kemi 4 veprime matematikore dhe mund zgjidhet vetëm njëri prej tyre për të kryer veprimin. Për momentin e dëmë, kaq për shpjeguar diçka tjetër. Kemi tre në panelin sipër të butonave, kemi disa elemente. Për të aktivizuar programi, kemi tre procese bazë. Pari save-i për të ruajtur kodin, normal. Kemi check-un që na bën kontrollin e sintaksës. Në fund fare, pasi kemi mbaruar këto dy procese, është diçka ok, kemi edhe activate për të aktivizuar programin. Qëse bëj thjesht activate që në fillim, i bën të treja proceset bashkëpun, edhe ruajtjen, edhe kontrollin e sintaksës, edhe aktivizimin e programit. Në momentin që kam mbaruar kodin, vetëm s'bën të bëj aktivizim. Kështu që zakonisht kalojmë direkt te butoni aktive që bën edhe check-in, që është ky butoni këtu, bën edhe save. Kështu që se aktivizoj, nëse ka error, mund zgjidhni një pop-up që ke error ose thot object activated. Nëse unë të presim këtu që ka gabim sintakse, më nëzirë dhe me të kushë pëstaj. E më thotë ka erore, dhe në qëse bëjmë edit, në qëse ka erore, zërbëm asë një activate anyway, që është kjo, që i thotë aktivizoj që sësi. Gjithmon në edit për të kuptuar që erori ka. E më thotë nuk e interpretoj do të rëbë 4, sepse mindi që nuk ka presjen
ai pasur radiopatën grup RB nuk pret asnjë gjë për deklarimin e radiopatën. Edhe RB4 nuk i thot asnjë gjë sistemit. Kështu që kupton që ke një error. Edhe e aktivizoj. Për të ekzekutuar është ky butoni këtu ose F8. Dhe për të kthyer mbrapa është butoni shift ose F3. Në kalimin e kohës fillon të bëni intuitive të punohet me butona. Shtypim F8 ose butonin dhe na dalin 4 parametrat tonë të inputit. Në momentin që vendosim parametrat e inputit si duam, është ky buton për të ekzekutuar ose F8 përsëri. Ku ndryshon aktivizimi me setin dhe pse na duhet aktivizimi? Versioni fundi aktivizuar që kemi ne është ky këtu. Që kemi dy parametra inputi dhe 4 radio button. Që se unë bëj do të bëjmë një transakcion për të protokolluar. Bëjmë një transakcionin që jemi. Që se shtyp këtë butonin këtu, display object list, më hap set e dhjetën dhe më hap programin në forum teme. Dhe këtu pasaj ndalin qëtë objekte që kam, më ndalin format, ndalin fushat që kam, ndalin që objekte shpërdojnë nga databaza, mera transakcionet edhe included. Është vërsi preferencë, më preferojnë më shumë programojnë të sete dhe jeta, sepse kam qitha objekte që më duhen këtu më vonë. Më minë që këtë disa included, disa forma, është më kollaj për të punuar. Bim create, klikaj me djathën create edhe transaction. Në emrin e transakcionit ka mund jetë ndryshë nga emrin programit, kështu që bëjmë ndryshë. Edhe zgjedhim gjithmonë report transaction për këto lloj programesh. Këtu vendos emrin e programit që do të vrasim. Edhe shkojmë tre fundit edhe hapim save. Transakcioni nuk ka nevojë për aktivizim. Transakcioni kërkon paket, kërkon dhe qenë qërikos që nga përshkrimi kujtojmi që është aioni. I vendosim gjitha këtu dhe kur transportojmi, transportojmë gjitha bashkë, së kemi zërnërës. Më të transportojmë një transakcion në test pa kaluar një programi, pëse sepse nuk e ka programi që duhet të rasi. Ok. Që së në avim tretare më vete, edhe vendosim në transakcionet, në shfaq programit tonë që për momenti ka vete parametre input i zbën, asë që. Për të kuptuar tani aktivizimi. Kune ekzekuton një transakcion, sistemi ekzekuton versionin e fundit të aktivizuar të ati programit. Që kuptuar me këtë? Versioni fundit të aktivizuar i joni, që kuptuar input që do të aktiv, është ky, me dy parametre inputi, për shembull dhe 4 radio button. Që ose këtë e komentoj, për moment. Vetëm e ruaj, nuk e aktivizoj, këtu thotë që është inaktive. Që ose vetë të ekzekutoj transakcionin, pa më shfaqet prapë me 4 radio button dhe jo me 3, sa të që e komentova. Pse, sepse këtë versioni i ri nuk është aktivizuar. Dhe në momentin që nuk është aktivizuar, a i mban mend versionin e fundit që kishte. Në momentin që unë aktivizoj këtë. Të më shfaqen vetëm 3. Kjo është ideja e aktivizimit. Ishin. Në aktivizoj me CTRL-F3, që që dhe është shqipur kjo që në shpërru ti. Edhe kemi parametrat i inputit edhe datën. Në fillim e shkrim e kodi, nuk është case sensitive, tham. Kemi if. By default është RB1-shi i çekuar. Atë button i parë që se ne nuk e përcaktojmë kush. Në nëse se RB1-shi është mbledhja, zbritja, shumëzimi, pjesëtimi me rad. Shkjo.
që ose rëbë njësh equal x. Ta që nuk është case sensitive, po vlerat mes klapave, mes thonjzave deke janë case sensitive. Që që këtu të bëjmë diferencës, këtu të vendos x të vogël të këtu që kjo këtë parametr rrëtë batë në merë ose space ose x të malë si, si vlerë. Që të një që se rëbë njëshi është x në të kundër, që se rëbë dyshi x në të kundër, që se rëbë treshi. Unë përdori punë në të barës, se vjerë me intuitive, më ndosën dhe barës. NT faron dhe një else. Për 4 s'po vim else if, sepse që se janë 3 të parat, njëri dhe i se s'bë një qekuar që që ngele tjeti i 4 ti. Pra duhet që arruam dhe një variabël për rezultatin. Ta me para shumë lehe, që që barës me të një edhe gjestimi. Dhe në fund fare dhe të imë. E të realizën që ose në një error pas kemi. Arroba një presim duke të. Po mi që kemi komandën write edhe kalemi string duhet se zbëm presje këtu, sepse sistemi nuk e njef rezultatin si komandë dhe nuk e thot nuk e thot asë një që. Sepse më mi që vendosin presje në kupton që është variabël. Që kemi bërë? Kemi deklarur një rezultat tipit i. Tipi i thamë nuk pranon gjatë si ka gjatësin e vetë maksimale dhe numrat plot. Dy parametra inputi prap integer, 4 ato patur për kuptuar cilin veprim do kryej. Kryejmë veprimet dhe në fund nxjerrim rezultatin. Që sa në këtë 8 që ekzekutojmë, këtu vendosim numrat 3, 4, që se duan dhe mbledhjen, ekzekutoj, të nxjerr rezultati është 7, qëse pisë pritjen minus 1, sa pje ka minusin prapa që prish punë qëse do të eksportojmë të në Excel ose jo, gjithmonë një gjyre që do të bëjmë që me offsetet që ju thash dhe do të kalim një variabël qarë. Dhe në variabël qarë do kemi njësh minus me offsetet, pastaj i marim elementin e fundit që është minusi, e qajmë pare njëshit e me radhë me komandat tjera që do i shojmë më vonë. Po që është një problem gjithmonë që ose duhet të eksportojmë në Excel për shembull raporte që kryejmë në SAP. Shumëzimi 12, pjesëtimi nuk e di çan dot, do ta nxjerrë i nish sepse rrëmbullakos deri 0.75 rrëmbullakos se nish sepse e kemi të tipit i rezultatit dhe është numri plot, nuk do ta nxjerrë me presje. Kjo opsina boshe këtu ndodhë për shkak se në momentin që thamë është tipit i dhe ka një qëtësi të vetën maksimale që e disa është aty e diri dyku të 12 karaktere jo është 10 dhe ishe dhe në midjar automatikisht i lëvë vetë në nëvëtë bosh plus shifrën e fundit 10 që ose kishmi numër 1 miliard për shumë do fillon të që këtu 1 miliard dërsa dhe të shifra. Ok, kemi këto butonat si për. Pretty printer është për të organizuar kodin, për të rregulluar
kampanjën e kodit. Të përcaktojnë se për momentin e sot duket që në 7% kapaciteti printer. Kemi indent dhe kemi me dhe gjitha komandat me uppercase. Indent është për përcaktojnë që se kemi if që ti hapi në form kaskadet. Që se më këtu e kam shkruajtur, tu kemi pak kodit dhe kuptohet, nëse të shpunë të. Që se shkru pak e shrevo të le të themi, po të bëjë printer, parë kodit vetë, edhe komandat i bënë gjitha me shkrujnja kapitale. Kjo është ideja e pretty printer. E aktivizojmë. Tu del aktiv revise, që që duhet të revizualit më kodit pas të dojnë ndryshimi. Pas kemi text elementet. Text elementet janë, që se kemi tekste që i përdorim shumë në kod, edhe nuk kemi pëse që kemi gjithmonë kod, në kod të tekstin fix, edhe shë pak është që duhet kemi text hard kodit, përdorim text elementet. Dy kërësorët janë selection text edhe text symbols. Text symbols janë për mesazhe. Që ose më kisha shuajtur rezultati është, edhe për të mos shuajtur gjithmonë që ose dhe përdyrë të isarkin të komandë. Rezultati është, më thonjë zateke, unë vendosë këtu një kod që e bëjmë më 01, më për message. U t'i një kod vetëm e numër ose dhe me shkronja, të shifror. E shkruaj, rezultati është. Kjo është tjesh për ta përdorur më vonë. Këtu gjeneron vetëm qëtësin e tekstit, plus një qëtësi maksimale. Kjo është sepse mund ta përkthejmë dhe në gjuhë të tjera. Me një vëjnë anglisht, me që mi loguar në anglisht. Ka të ndjetë e qëtësia maksimale 26. Edhe kjo duhet aktivizuar në fund, për momentin ishim vetëm save. Selection text janë për parametrat e inputit. Si që tash, parametrat më të kënë një qërësi vetëm prej 8 karakteresh. Edhe mirë është që të fillojmë me P, ose rëdë B për t'i kuptuar në kod që janë radio button, checkbox, së B për shumë ose P që është parametr e me radhë. Po për user e këto sot thonë asë një që, që se user shef P1, P2, nuk i thot asë një që, që ose shef P2 për shumë që i kemi për dokumentat e shqitjes, nuk e kuptojnë që është dokumenti i shqitjes. Kështu që çfarë bëjmë këtu, përcaktojmë titujt e emrat e parametrave. Themi që është ajo që do shohë useri. Deri tani na shfaqi P1, P2, RB1, RB2, RB3, RB4. Ndërkohë që mund vendosim numri 1. Ti bëjë anglisht edhe këto që të shofim për këthimet. Okej, okay, i thash safe. Në momentin që kam aktivizuar akoma, që ose unë dalin prap si qishin, sa to që i kam vendosur tekstet. Po të aktivizoj. Këtu dalin tekstet që kemi vendosur. Kryam dhe tekstin më 01 që është tekstin. Selection text është për parametrat e selektimit, që lista këtu të automatikisht në basë parametrave që kemi bërë. Një simbole më vendosim ne sa të tua. Me që më bëra më 01, këtu pasaj nuk kam më nevoj për dorë tekstin fix, po shkruaj vetëm tekst që është komand, edhe kodin e tekstit më 01, që nuk është keq sensitiv, kështu që jemi në rregull. Dhe këtu kur i them write text më 01, po t'jap double click, ai vetë automatikisht lexon tekstin më 01 që kemi këtu. Atër, eksekutojmë, dhe në delë rezultatis 5. Këtë e për të dëguar dhe përkëthimet.
Qëse bëjmë go to, sipër dhe translation, këtu mund të bëjmë përkthimet e teksteve. Sapi zakonisht e përdorin kompani multinacionale, le të themi, dhe pjesa përkthimi që një element të bazë për mos sa bërë në kod pastaj që është shloguar në këtë gjuhë më bëj vendos të tituj e me razë. Është një punë shumë e madhe për programuesin dhe shumë kodi i panevojshëm, kështu që përkthimet i bëjmë automatikisht. Në Go to Translation dhe këtu kemi përkthimet nga gjuha origjinale që me që ne jemi loguar në anglisht dhe kemi krijuar programin nga zero, gjuha origjinale e programit është anglisht. Qoftë logojmë në italisht, do të shoh titujt edhe gjitha në italisht. Sistemi ka të instaluar vetëm tre gjuhë. Ky i trening që kemi ne, sistemin e klienti ka vënë shumë. E kemi gjermanisht, italisht dhe anglisht, kështu që bëjmë italisht. Edhe shfaqet kjo dritarja këtu. Këtu bëjmë përkthime që nuk ka aktivizim, ka vetëm save. Dhe me që italisht e ime do të përdëshiruan për shumë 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 shumë. Momenti që jap enter ose enter më bën vetëm presion ka. Momenti që jap save më dalin me të verdh ato që i kam përkthyer, kështu që është ok. Dalin gjithë parametrat e selektimit. Dalin gjithë tekstet që kemi të tekst simbol që pam që është kjo rezulti. Del edhe titulli i që në rasin tonë është njësoj. Ndryshoj që ta bëjnë anglisht në original, se original i vendosin në gjuhë. Edhe i kam ruajtur. Që nësëm vete dhe logohem në italisht të një. Këtë këshin dritare kur ti logosh me një user dhe janë dhe user të tjerë të loguar. Janë personat të tjerë loguar me një user. Si që mund të një dy herë, si një janë logon në anglisht, një logon për sëri, ke disa mundësi, ose të mos futesh fare, që është kjo këtu, të rompere, futesh në sistem, edhe ti nëzirë është të gjithë userat e tjerë në sistemi, që dhe themi mirë është mos të apëjmë, edhe të futesh dhe të punosh paralelisht me personat e tjerë që përdorin të njëti një user sapi të moment. Ka klient që kemi vetëm dy mundësi që ose të ndërpresësh ose të nxjerrësh gjithë jashtë, që me atë user sapi mund të punojë vetëm një person në një kohë të caktuar. Ne zgjedhim këtë që mos ta nxjerrë veten nga së shpejti. Qëse do logohem me këtë opsionin e dytë, thjesht do futem sistem do vazhdoj normalisht. Qëse do zgjedh opsionin e parë që ti nxjerr kushdo tjetër që të jetë, ti nxjerr nga sistemi. Tu më erdhi një mesazh në dritarjet e tjera që kisha. Në gjithë të dritarjet e tjera që më është mbyllur sistemi dhe kanë qenë jashtë. Kështu që ngelet vetëm kjo në italisht. Qëse vendos transakcionit, ta 20 e kalkulator, ndoli të përkësyra që ne vendosëm në Shqipë. Këtu mund të programoj dhe qëse logojmë italisht, mund të programoj po njësoj. Kështu që në kërse në ndryshon, ne vazhdojmë. Kështu në programoj në italisht. Kështu me L, kërse në banë mund. Okay.
Së pa modelin e programit, vendosa ju edhe a isa më mëndë dhe delin vetë. Kjo është programi, pas të një shpëgoj konceptet e tjera që pa, i inkludi. Klikoj me të djastën, kreare dhe include. Zakonisht tash vendosim emrin e programit edhe një pashesën top, për si rregull i pasuruar le të themi që gjithë included që përmban të dhënat include i parë që përmban deklarimin e të dhënave është me pashesën top. Edhe sapi kur të jetë mundësin vetë ku kërën program të kërën të kërën të top include apo jo, disa raste, po të veqe e do me top include, këshu kanë gjellur që fiti. Shqip tipit i, nuk e vendosim përshkrim, sepse përshkrimi programit në deli edhe kur eksekutojmë programin në zëpër në dërsi titull të tukur, se përshkrimi include-it, ose vendosim përshkrim, ose jo. Sjedhim paketën, edhe include-it kërpon paket, gjitha objekte fillojnë me zëthëm, sepse janë custom, një tim change request, sepse në deli vetë përshkrim, që ose ditin tjetër, të të vendosim change request-in tonë. Dhe këtu të thotë që në program do shtohet x funksioni include edhe emrin e include-it. Edhe përndër thashe preferoj se këtë 10, sepse gjitha objekti që kanë lidhje me këtë program, pak të ndarin këtu dhe navigon nga kolaj. Ato të arruan që të ok. Edhe marim. Deklarim të dhënave dhe parametrave. Zakonisht top include-i futet edhe reporti, statement i report, unë preferoj që jo. Do bëjmë aktivizimi kur bëjmë ndryshimet e kodit të shpejta. Tak, për të aktivizuar, ta mund përdorim ose butoni këtu. Edhe në qëse në objekti që ka lidhe me një rritin, do të aktivizojmë një kohësisht. Që ose kemi një include që ka lidhe me këtë program, një aktivizojmë një kohësisht që mos hapi probleme që një objekt ekziston ose jo. Sepse për shembull, dhe shumë dhe që këmë thonë. Që ose unë këtu deklaroj një variabël tjetër, e sëmë se kam gjithë shka të aktivizuar. Deklaroj një variabël tjetër që e përdor këtu. E deklaroj të topi dhe e përdor këtu. Në momentin që se kam aktivizuar include-in top, akoma, po të aktivizoj programi, do me api error pëse, se thot këj variabël nuk eksiston. Unë e kam shkruar të topi si variabël të klarimi, po se kam aktivizuar akoma. Kështu që për sistemin e variabël është inexistent. Që duhet të aktivizojmë një topin dhe pastaj programin, ose bëjmë gjitha aktivizimet bashkë, si në këtë rast. Duhet të na api përsëri error pëse. Thot rëbë një s'ko në shuto. Sistemi vetë të vendosi statement include në fund vetë by default. Po si që thash është ekzekutim sekuencial. Që që sistemi ekzekuton në report dhe vetë if rëbë një equal x. Puna që një rëbë një ishë në këtë moment se kemi deklaruar akoma dhe sistemi nuk e njefë dhe thot qëfar është rëbë një ishë. Pse sepse deklarimet i bëjmë në fund. Që që mjafton të marri këtë rjeshtë. Vendosim këtu. Së dyja dhe u aktivizua. Dhe patu parasysh kjo që ekzekutimi është për sekuencial. Këto. Tani, kalojmë tek te funksioni. Për funksioni thamë. Në duhet një function group gjithmonë në fillim dhe bëjmë të set e djeta. Shkojmë të group o funksion ose function group. Vendos një tim emër, mund vendosim emrat të njëjtë për objekte që janë të ndryshme. Nuk ekziston ato të krijosh. Po. Shato, paketë si të kohon. Change request. Edhe u krijuar grupë funksioni me këto
include që i gjeneron vetë sistemi janë të tjetë. Tani, mund të bëjmë ose create function module direkt këtu nga set e 10 ose nga set 37. Vendosim në function modulit. Create këtu kërkon emrin e function grupit, që është i njëjti emër në rastin tonë. Do të thotë që emri function modulit do të pjesë të emrat të lejuash në SAP. Çka se fillon me zë, thjesht më thash informatikë dhe po të mos dilte. So prish të po. Dhe krijoj function moduli. Tani, ndërtoj function moduli. Kemi disa tabe. Tu nuk kemi nevojë të ndryshoj asgjë. Kemi parametrat e inputit, të outputit, ato që janë changing tabelat, exceptional që janë në rast e errori, por për momentin nuk i shpjegojmë, edhe mund të fare ku vendosim kodin. Tam do bëjmë makinën llogaritëse. Tani e bëjmë me njëra një type dhe po përdor prapin 2 që është një numër për numrat integer. Pjesën e veprimit po përdor një variabël char të vetën. Kodi i dhe për veprimi. Dhe tu po vendos char 1 që është mund të jetë char me një karakter. Kto merrin by default si koncept. Dhe si export kemi atin tipit prapin ty që është numër. Numër i plot. A i shkojmë të kodi. Po që jithin këtu i ka shkuar dhe si komente gjitha parametrat që kemi. Këtë kopjejmë do të shëshin i kemë, një të shkrujmë vetë. Ne kemi tjetër kod, kemi që se i dhe dëbim që li kalim si input të pjesa dhe primit komandat simbolet nga tastier, kështu që se veprimi parës me plus aktivizojmë. Dhe të aktivizojmë gjitha bashkë me function grupin. Function grupin e krijuam fillim, po nuk e aktivizuam në asnjë moment. Që ky është function grupi që gjenerohet vetëm me të SAPL përpara dhe include i gjenerohet me të GRML janë shfrytë SAPI është tjetër gjë. Ne kur i aksesojmë qoftë te 10, qoftë te 38 dhe include-et fillojmë gjithmonë me Z. Du në aktivizuar gjitha bashkë, sepse në qësë aktivizoj vetëm function modulin. Të më japë error. Sepse thot më të njofë të function. Ky error në të rast nuk kërse në thot shumë. Ka pas e sa gjithë me eksperiencën, po që
del errori sepse function group-i, ku kemi ndosur function moduli, nuk është aktivizuar akoma, kështu që i bie që për sistemin ai nuk ekziston. Që sa aktivizohet gjitha bashk, aktivizohet. Edhe kemi krijuar function moduli. Shkojmë te programi jon. Tani, si që thash, këto që për function moduli janë importing në program bën exporting, edhe ato që janë exporting bën importing në program. Sa të rinë të shkrujmë gjitha me dorë që është dherë diku e pa mundur. Kemi këtë butonin këtu modelo ose pattern që ose lokojmi në anglisht. Kënë e disa mundësi për disa objekte. Rasin tonë kemi call function dhe vendosim emrin e funksionit. Që ose japim OK. Na e gjeneron vetë gjithë strukturën e funksionit, importin të rekomenduar, po e heqim. Është e kjo pika këtu që duhet. Dhe i kalen parametrat e inputit. Një gjë shumë thelbësore që harova vetë slajdet, te function modulet është që në momentin që i kalojmë disa variable function modulit, dhe tjenë të njëti tip identik me variabit e function modulit. Kështu që në qëse në R1, në R2 dhe RS janë të tipit int 2, duhet të deklarojmë dhe në program variabla që të kalojmë të tipit int 2. Në qëse veprimi është qar 1, duhet të deklarojmë se zdo një variabl qar 1. Në të kundër të nashkon në dump. Kjo është një gjë shumë rëndësishme, kështu që jemi të detyruar të deklarojmë tre variabla. Në një type int 2. Tre. Mund të deklarojmë direkt kështu. Dhe rez. Dhe në momentin që se japim asgjatësi, as tip, merë për default se kur është qarë njëshë. Ose i jo. Ok, në jetë error për pjesën këtu se që s'kem vendosur akoma një variabël. Sorry, s'kem vendosur akoma një variabël në brapa dhe rrugëtëm. Përsa ko që është me të kuqe, kemi gabime sintakse. Dhe njëshin e pim përës me, të nëmi që si pajmë në temrat e përkushave, hapim kampi ose fields në anglisht, të majtë dhe i kemi gati. Dhe njëshin e përës me, po një, dhe dyshi. Këtu kopje këtë pjesë koti, për përsa këtuar, u aktivizua, tërqa bërë, deklaruam 4 variabla me flitin tipa identik si variabla të function modulit. Qëse dhe kemi në program, nuk dhe t'i deklarojmë, me qëse si kemi, dhe t'i deklarojmë se zbërë. Në pas, marëm për veprimin që duke patur parasysh si e ndërtuam function modulin, ku të fusha inputit veprimi presim një karakter plus minus yll apo slash, këtu përsaktojmë edhe vlerën e fusha veprimi në bazë të radio button, plus, minus, y, apo slash.
i kalojmë tre parametrat e inputit funksionit, që i themi i në rënjishi dhe sa në rënjishi që kemi në program, që është sa për njishi që është parametri inputit, i në rëndyshi dhe sa në rëndyshi që kemi në program, që është sa për dyshi inputit, dhe primi dhe në basër për logaritës që kemi për në basër radio paton, dhe do marim rezultatin. Këtu pasaj sështë nuk kemi pse të përdorim varabën rezultati që kishin, po mund të përdorim rez që sa po në deklaruam. Po i pusim të top include, sëri. Ok, se doli ky error. Unë kur isha te programi, i fshiva, i mora me 4, të më të praktik ishi kam fshirë në R1, në R2, në R3, po nuk e kam aktivizuar. Në momenti se kam aktivizuar, version i fundit aktivizuar i programit, i ka të deklaruar variablat në R1, në R2. Më vetëm që unë vetët e top include dhe i vendos këtu. Edhe aktivizohet top include-in, programin bën mend versionin e fundit aktivizuar, ku në R1 në R2 që janë të deklaruar. Sepse versionin që e kam fshirë, nuk e kam aktivizuar akoma. Nuk do të po deklaroj përsëri në R1 në R2 dhe vjet një mesazh errori që në R1 që është deklaruar tashmë, kështu që po të po deklaron dy herë. Sepse program dhe aktivizimin tani në vit e bëri sepse të aktivizuar të gjithë bashkë, ok. Që zëtë dhe këtë do aktivizuar vetë në programin, pra do mjetë error sepse top include nuk ishte aktivizuar akoma dhe në rënjishë nuk do një njëta. Që e është kërloja që gjitha objekte që janë bashkë është për mirë të aktivizuar të gjithë një herësh dhe në të mënyrë nuk në jetë error. Kjo është ideja include-eve, po në bëjmë dhe formën, që të shkemi bërë me funksion. E bëjmë me formë. Formën dhe nuk është e në fillaj me zë, më t'i bëmë qaj emri të duam është t'ishtë kod të shokil për në program. Me zë, ose y, dhe në gjitha objektet e jashme, tipit include, programet, tabela, e me rrë. Objektet e brosh ose variablës është e thënë të fillojnë me z. Formën e pi për ekuivalens të funksionit. Kemi form calc using. E pi për në R1. Kështë tjesh për letësin e letëzoj që e pi në rjeshën të ndryshën. Te forma nuk është e detyrueshme t'i kaloj tip variablit. Si që kishin të për shumë të funksioni që kalonim int 2-shin. Të forma nuk është e nevojshme, së në mos për variablat, që se kalim tabela duhet për kuptuar dhe që fusha shka ka tabela. Këtë i kalim dhe edhe bëjmë changing, nuk kemi exporting këtë rast, kemi changing. Edhe end form. Pa format i vendosim në fund zakonisht të kodit, pjesa komentuar nuk e konsiderojmë. Dhe këtu bëjmë perform, për të rritur formën që kemi në poshtë. Shqiri using, po këtu, këto janë emrat e brendshme të formës, që për të një të using dhe change. Kurse këtu kemi emrat e variableve që kemi në program. Tani me që këtu nuk kemi tip të dhënësh, unë të mund dhe using të një metrat e inputit. Dhe pjesa funksionit harruam t'i qka, për që t'i shajmë më bon, të shkëm një kodit. Dhe një për dy pep edhe changing. Changing mund t'i rez për sëri ose rezultatin, në ndryshon që. Tu për në vendosim kodin që e marim ka funksioni.
këtu i kemi me po. Duhet të jetë. Okej, atëherë. Kontrollojmë kodin. Tu kemi deklarimin e të zonave bashkë me parametrat e inputit të topi. Këtë pjesë nuk duhet ta kishim lëshuar tek loadi sepse nuk është deklaruar. Mund ta lëmë edhe aty sepse nuk ndryshon asnjë gjë, por kishte para funksionit. Që komentojmë se se ka të një pjesën e pasë. Që që kemi, top include, ku të deklarim dhe në dhe parametrat e inputit, bëjmë logaritin se cili është veprimi, dhe bëjmë perform, trasim formën tonë. Dhe ka dhe për një për dy veprimi edhe marim rezultatit. Forma merë inputet për logaritjet e beta dhe në këthen rezultatën cilin e përdorim të rajti. Format përdore për strukturim kodi, sa konim si pari punë e bëndë disa include, pime disa include në varsi të formave që kemi, dhe screeni i parë ka thjesht performe dhe extraction që më bëjmë për pjesën e marrjes së të dhënave, elaboration për përpunimin, edhe display që shohim raportin në fund. Ky screen i parë them është kjo po që është report edhe tre performa poshtë. Report included sa kemi, tre performa dhe aq. Që në përgjithësi screen i parë mundohemi që të ketë 23 kod gjithsej. Pastaj gjithë pjesa e kodit është e strukturuar me include me forma dhe i kemi në për included. Ekzekutojmë. Nuk të ta ekzekutosh që se nuk të të kësa. 1, 2, 3. Rezultati është 6. Provoj njërë dhe funksionin, që komentojmë gjithë pjesën e formës. Marri vetëm pjesën e write, sepse na duhet për funksionin. Dhe rezultati është 6. Zakonisht ne bëjmë një include për formën që vendosim të gjitha aty. Njësht për performë. Fët 0 njërë sepse në qëse kalon një mirë jesha për shumbull, zakonisht bëjmë një fët 0 dysh që strukturojmë kodin. Në një taj gjithë këtu për kom paket, kom change request, dhe gjithë formë si që kemi, formën edhe më të në përkomentuar, fakt. Sëpse forma nuk thëritet në tiri në momenti që kemi performë. Që që formën më të lëmë dhe bënda për 0.1-shit. Nuk kam dhe error, include që kështë vendosur në fund, sepse pan performance sa përmi që deklarojnë në fund të kodit, sepse nuk ekzekutohen pa që në komanda perform. Që nuk kam dhe error, por që së do ndi kemi gjitha included bashkë, i vendosim gjitha në. Nuk i për qendit qka. Më të gjithë deklarim të dhënash, po që e la për momentin, se nuk kemi kohë. Oho.
Okay, kjo. Një që tjetër, variablet lokale dhe lokale. Variablet që deklarojmë brenda formës janë lokale. Në shkurtim, që ose nuk deklaroj një variabël. Ato. Do vi variabël kosa për të kuptuar idën type i. Dhe sëmse përdor brenda formës për qëllimet e mia, që ose vetëm në program. Edhe këtu do të bëj që rezultë parës me rez. Po që rezultë nuk eksiston, pse sepse është deklaruar brenda formës edhe është një variabël lokale. Një fet vetëm brenda formës ekziston vetëm brenda formës. Ndërkohë që variabla që kanë deklaruar jashtë formës, që janë deklaruar programës në top include, mund të përdoren brenda formës. Kështu që çdo variabël që deklarohet këtu, program që është pjesë e report ose në top include, është një variabël global dhe mund ta përdorim gjithandej në program. Çdo variabël që deklarohet brenda formës është lokal edhe nuk përdoret. Për këtë arsye, si parim punën ne kur deklarojmë variabla, të fillojmë ose me g ose me l. Për të kuptuar global ose lokal, nuk e bëra për mos kërë konfuzion, po zakonisht i bëjmë gëvë në R1, gëvë në R2, e në rrathë që janë gëvë për global variable, dhe ato që deklarojmë brenda formave, i bëjmë lëvë, dhe ishe lëvë result, për të kuptuar që është një variabël lokal. Kjo është ideja, t'ju tregoj edhe pak të pak, shpejt e shpejt. Një nga gjërat më të mira për mendimin tim që ka ambati është debugu. Debugu na mëson që të ekzekutojmë të gjithë kodin duke parë se si ndryshon vlera thjesht pas thjeshtje dhe për të kuptuar në momentin që kemi error. Në rastin ton kodi është shumë i thjeshtë, është thjesht për shpjeguar sintaksën. Po nëse kemi selekte pa fund, kemi shumë tabela se puna me njëra tjetrën dhe për të kuptuar kush errori bëhet shumë e vështirë. Për këtë debug ka disa mënyra. Mund të shkojmë breakpoint edhe pas programi kur ekzekutohet fillon ndalon në pikën 22 dhe mund të ecim hap pas hapi për të ekzekutuar çdo zë rjesht. Mund të break me emrin e userit që në rastin tim është e Angjeli. Ose mund të klikojmë këtu anash me të kuqe dhe të aktivizuar për këtë të fundit. Klikojmë këtu anash para numrit. Vendoset ky butoni kuq këtu dhe programi ndalon këtu në momentin e ekzekutimit. Kështu që për ta kuptuar, po ekzekutoj. Nuk kemi vajtur akoma tek pjesa e kodit, prandaj s'ka nuk ka ndaluar. Vëm këtu 203, vëm edhe shumëzimin ose pe pjesëtimi në këtë rast. Edhe ekzekutoj. Më shfaqet kjo dhe ta ndaloj të rrish 24 kur vendosa butonin e kuq. Shtyp për desktop 3 që të mapet paneli këtu në i madhë. Nuk unë vendosin breakpoint të deklarimet e variableve, po vetëm të rrisha të ekzekutuar. Shumë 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 nuk e vendosa të topi. Ndërko programit topin e ka ekzekutuar, ka deklaruar gjithë variabla që kishim ne. Që unë si më klikoj, ose i shkloj me dorë të lana, shërë për 2 e më radhë. Në dalin vlerat e variablave si qanë në këtë moment e ekzekutimit të programit. Ne kemi edhe P1, që ishte numri 2 që vendosëm, dhe P2, që ishte numri 3 që vendosëm. Këtu kemi 3 butona, 4 butona. Fali, kemi P5 që ekzekuton kodit 1 pas 1, që rjesht. Kemi P6, që në qëse kemi një perform edhe shtu P6 nuk më futet brënda formës, por ekzekuton të gjithën dhe vazhdon të rjeshtje tjetër, që ose shtu jam të perform edhe shtu P5 futet brënda kodit të formës. F7 në nëzirë nga mundi ku jemi, dhe F8 ekzekuton gjithë shka deri në fund. Që ju më përrejtësi me F5, është kjoj butoni i parë këtu, po përshu të atas tjera, edhe kushet janë, që ose rëbë një shë shikës, nuk plëtësojt,
atëherë ekzekuton atë që thamë të LC fikushin e dytë. Qëse rëbëdysh është x, asë kjo nuk plëtsojt. Qëse të plëtsojt, do fute këtu, qëse është shika F5 dhe shkonin direkte në rinjishi, kjo pjesa këtu poshë nuk do e ekzekutoj. Kemi qëse shrëbëdresh është x, nuk ekzekutoj dhe shkoj direkte dhe primi, pse, sepse ngelli vetëm else, kështë që tonë sot të shkon të këtu. Kështë që dhe primi merë mlerën dhe tani është bosht, përse nuk e kemi të mlerë akoma, shkujtë për 5 ekzekutor të reshi dhe merë mlerën slash. Këtu e ja mlerët në rënjishë e ekzekutuam, në rëdyshë është akoma bosht. Kur të themi bosht, për variabla numerik, bosht nuk kupton 0, së mund tjetë space, sepse nuk është një variabla qarë. Këtë në rëdyshë e merë mlerën 3. Tu që thonë shtyp për 6, do më shkoj direkt e rajti, do më ekzekutoj kodin, do jap i blerën, një se e bëjmë, do shtyp për 6, i shkoj buton për 2 këtu, rezultati është bërë 1, pëse së është 2 pjesin për 3, do t'ja 0 pjesi, 6 e 6, edhe rëmblakosët në 1, sepse në dhëtë plotë, për nuk në futit e kodi i funksionit, edhe në pas ekzekutojmë komandën për rajtë. Unë me shifë 12 më të shkoj sipër. Tu kemi vetë mirën që se duan të bëjmë disa prova, nga si tonë shëmëllë, së është një përshtachme, po që se duan të bëjmë është 3x3, nuk kemi nevojë të rikë se ku në programin dhe para, po shtypim lapsin dhe ndryshojmë vlerën këtu. Ose nga si tonë, po shi njëshi, po shi rezultatin, këllëm 0 si që ishte para ekzekutimit, dhe në nënë futëm e të vazhdojmë F6 të funksionin, vazhdojmë F5. Në moment ishtë F5, më futë brënda kodit të funksionit. Edhe këtu bëtë të njëtë logik, e res për 0, bëhet 1 për veprimi, u kushtu F5, dalë dhe shkojt e rajti për sëri. Në rëndimon që të ekzekutojmë qitë kodin, rrish pas rrishi për kuptuar ku mund kemi bagje, ose ku mund kemi problem, ose përkuptuar ku kalon, që është një kod që një program se kemi për një, du të kontrollojmë dhe ka 2000 rjeshta kod, me antë të debakut, ne kemi më kollat që shofim ku kalon, se sa 3000 rjeshta me sëllë dhe kuptojmë si funksionon programi. Tu shtypë, më nëzirë rezultatë. Është ideja e debakut, bëjmë edhe shfaqim dhe mesajet. Një prapë, në momentin për e bëj, që në kemi kohë, për pjeshtë tekst 0-1-shin, po për të kuptuar tipet e mesajëve. Angelit e bërë. Na që oqa komandën right, nuk në shfaqë i skrin tjetër që nëzirë outputin, po doli mesajë e këtu. Ky është mesajë i suksesit, që del me të tiku një shqilë thamë dhe del mesajë i poshtë. Mesajë i errorit të elon ekzekutimin e programit. Nëzirë të mesajë i errorit këtu, edhe nuk unë bëshdo të asin gjithë, që se shifin e ikon dhe parametrat e selektimit edhe gjitha. Mesajin warning në këtë sistem nuk po nuk të mamë, që nuk po nuk me testojnë për momentin, mesajin informacionit është i tilë që dirësi pop-up. Rezultati është momentin që është shtypë, ok, vazhdojnë me pjesën tjetër të programit. Pasa kemi edhe mesajit tipit Sinjë. Ky është dampi që shfaqet një screen i till. Rasin tonë është thjesht i tipit X. Kjo bën që se function moduli tash nga një variabël numerik që preti ka një variabël të çarsh, shfaqet një screen i till, nxjerr një raport të tërë që kush është errori dhe me atë mundohemi të zgjidhim problemin. Minimumi të jetë të kush pjesë është kaptuar dampi, që në rrasin tonë është tu sepse ishte i tipit X. Dampi gjenerohet nga gabime logjike ose gabime cilat si kontroli sintaksës nuk i kam.
dhe i shkupton vetëm në ekzekutimin e programit. Problemi shkurtat e ndodhin në prodhim, sepse teorikisht është testuar gjithçka, gjithçka do të funksionojë tamam dhe mund të parë useri të dini dump në prodhim, dhe atë janë që do shpangur gjithmonë.